Mirëmbrëma dhe mirë se u rikthyet në 360 gradë. Kishim shumë dilema për temën e emisionit sotshëm. Praktikisht kemi gjysmën e Shqipërisë e cila është e përmbytur dhe ka gjithandej klithma ankthi sepse niveli i ujrave rritet dhe praktikisht edhe kryetari i madh i emergjencës civile Prençi deklaron që në shumë zonat janë bërë ndërhyrje të cilat mund të komprometojnë shpërthimin e mëtejshme të ujrave. Ka pa diskutim mjaft për thënë për arrestimet me temë ranën e hedhën në Lezhë, i kryetari i bashkisë së saj dihet që është në gjendje arresti. Ka gjithashtu arrestime të fuqishme javën që kaloi ka patur në radhët e policisë. Gjithsesi menduam të dalim pak nga gjëmat dhe bëmat e fshatit tonë dhe të merremi ngjarje të rëndësishme, e cila ndikon jashtëzakonisht shumë në ato që quhen ekuilibrat gjeopolitik botëror. Ditën e diel, pavarësisht se në Shqipëri ndoshta nuk ka qenë kryelajm, u rikonfirmua si president në mandatin e 4 të vetin Vladimir Putin. Pra, praktikisht me mandatin e gjatë, sepse nga 4 vjeçar mandati presidencial është për 6, i bie që deri në vitin 2024 bota, Europa, Ballkani, përpasoj edhe Shqipëria, do ketë bëjmë njeriu në fort Moskës që është Vladimir Putin. Si mund të ndikojë, çfarë ndikon në zgjedhjen dhe rikonfirmimin e tij? Çdo të thotë Vladimir Putin me deklaratën e tij që ka ardhur koha që Rusia të bëjë një kthes të madhe përpara, të jetë pra sipas interpretimit të analizëve superfuqia e mirëfillt e dytë e planetit, mbas kuptohet Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjitha këto kanë nevojë për një refleksion dhe kanë nevojë edhe për një debat. Por përpara se sa të prezantoj të ftuarit, të cilët janë të shumtë dhe janë mjaft informuar në këtë temë, sigurisht për pozicionet e tyre, do doja t'ju fuse në kontekstin e kësaj ngjarje. Praktikisht do doja nga regjia Keshela që më japi fitoren e Putinit. Pra, fitoria e Putinit në numra dhe kthehemi në studio për të prezantuar të ftuarit dhe për të filluar debatin mbi këtë temë. Vladimir Putin mbërriti në mandatin e vet të 4 dhe ka superfituar që në raundin e parë, me rreth 75% të votave. Sot kur themi Putin, është njësoj si të themi Rusia, sepse ai ka bërë të vetën 3/4 e votave të mundshme. Pasi nxori jashtë loje rivalin e vet të vetëm, Aleksej Navalnin, ai ishte më i sigurt. Pavarësisht se sondazhet flasin që edhe sikur të ishte Navalnin, fitoria e carit Vladimir nuk do të ishte e cënuar, por ndoshta nuk do të ishte kaq e plotë. 4 shtyllat kryesore ku mbështetet fitoria dhe besimi i rusëve te Putin, sipas analizëve perëndimore dhe jo vetëm, rikthimi i krenarisë së superfuqive ruse. E rilindur kjo nga periudha e errët e kohës së presidentëve të mëparshëm, Gorbaçov dhe Yeltsin, kur përmbysja e ish Bashkimit Sovjetik dhe shitja, apo më saktë grabitja e burimeve të pafundme natyrale të Rusisë, kishte rënë në duart e disa pak spekulantëve dhe oligarkëve me një origjinë të dyshimt, ndaj të cilëve Putin u tregua i pamëshirshëm, duke i arrestuar ose duke i zbuar nga Rusia. Rikthimi ekonomik, në një standard mjaft më të mirë ekonomik dhe me një shtresë të mesme ekonomikisht gjithmonë në rritje. Putin ka imituar mjeshtërisë Stalinin, kur në momente të vështira ai drejtohet mitit të nënës Rusi, patriotizmit dhe nacionalizmit popullor rus. Si edhe ishte rasti i Krimes dhe aneksimi me dorë të fortë i këtyre territoreve, në një periudhë shumë të tensionuar. Gjestet e forta të Putinit kanë lënë mbresa të pashlyeshme të zgjedhësit e tij. Krijimi i bindjes dhe ndjesisë së rrethimit gjeopolitik të Federatës Ruse, nga ana e Perëndimit, nga NATO dhe aleancat që kanë qarkuar territorin rus. Sipas analizëve, tensioni anglo-rus për çështjen Skripal, ish agenti rus i helmuar me gaz nervin në rrethinat e Londrës i këtyre ditëve, ka qenë shumë i favorshëm për Putinin. Kjo nuk do të thotë se ndërkohë akuzat për mashtrime elektorale dhe vjedhje votash nuk kanë të drejtën e tyre, dhe se provat për këtë janë të padiskutueshme sipas OSBE-s. Përpara nesh na presin sfida të jashtëzakonshme. Na duhet një kthes e madhe. Uroj që të gjitha forcat politike të mendojnë pikë së pari për të mirën dhe dheut, pastaj për interesat e tyre të ngushta. Ishte komenti i parë i carit të ri të Kremlinit. Na presin pra sfida të reja, sfida më të mëdha. Ishte komenti i parë i Vladimir Putinit, i rizgjedhur president i Federatës Ruse për herë të 4. Për diskutuar për këtë dhe mbi temën Vladimir Putin larg dhe afër Shqipërisë, sepse kuptohet na intereson çfarë impakti, çfarë rrjedhimesh mund të ketë në gjeopolitikën e Shqipërisë, kam një panel me 6 të ftuar. 5 janë këtu në studio me mua dhe
Ilir dhe Maria i Gjashti është në lidhje nga Bostoni. Pra, zotin Luana Ederaga, me mbroma zotin Ederaga, zotin Orsi Asigjiu, zotin Alfred Sako, zotin Piro Prifti dhe Kasiot Miftare. Me mbroma. Nuk e dja e kam në lidhje dhe Malien. Me mbroma dhe Malia. Me mbroma të uri. Ate, me që jemë më larkë, duha ta filloj vetëm me një pyetje nga ty. Cili është impresioni, ose çfarë ka si mbres në Shtetet Bashkuara të Amerikës nga kjo zgjedhje? Jehona, aq më tepër që në Rusi jeni në Russia Gate, pra do më thënë, për t'ja shpjeguar, t'ja shpjegoj më tej edhe shikuesve, si thuash, skandali që rrihet me Rusinë dhe me akuzat që vinë për interferencën e shërbimeve inteligjente ruse në zgjedhjet amerikane është në kulmin e vet. Nuk mendoj se ishte ndonjë e honë, sepse nuk ishte asgjë e re, por dëgjohet uri? Dëgjohet e Maria, dëgjohet. Nuk ishte besoj ndonjë e re dhe ndonjë e honë, sepse Putini ka kaq kohë që është në pushtet dhe dihet që ai ka kriju gjithë terrenin për të qenë pushtet për një kohë të gjatë. Por në aspektin tjetër nuk mendoj që është ndonjë kërcënim. Nuk e dia lexove lajmin e sotshëm që ka patur një ankesë nga protokolli i presidencial i Moskës që Donald Trump nuk i ka dërguar mesazh urimit, paktën deri para disa orësh. Donald Trump nuk ka. Ai ka dërguar me vonesë, pas ka dërguar me vonesë. Se pati një notë. Donald Trump me që kemi dhe në atë interferimi që ka bërë zgjedhjet në Amerikë, tash sigurisht që do të marrë qëndrimet e veta, por nuk mendoj që Putin është një kërcënim për Amerikën. E ke pas zërin më mirë herën tjetër. Okej, mundohet të argullosh, ndërkohë po e kaloj fjalën e zotit Ederaga. Atëre, çdo të thot Vladimir Putin për Shqipërinë, mund ta fillosh, do kuptohet, për planetin, për Rusinë vet, por duke ardhur val-val, pra nga politika globale, Europa dhe Ballkani Perëndimor. Tani, fitoria së dielës e zotit Putin, e 4-ta në radhë nga viti 2000, ashtu si që edhe dëgjova kolegun parafolës, ishte e pritur. Kishte në një surprizë. Ma dje dhe thoshe që edhe parashikimet për fitoren e ti u te i kaluan nga 2 shifra. E para njerë, numri pjesëmarrësve ishte më i lartë, edhe numri atyre që kanë votuar për Putinin ishte rreth 17% më i lartë se sa në zgjedhjet e fundit. Qartë. Kjo fitore sigurisht që përkon me atë mesazh që ai e ka dhënë prej kohësh, që nuk kishte gjë më të tmeshme se Rusia në vitet 90. Prishja e Bashkimit Sovjetik për Rusinë vetë do thoshte një katastrofë politike që zhvendosi Rusinë në një rol sekundar ose terciar në politikën botërore. Dhe strategjia e tij ka qenë pikërisht kjo, ta kthej Rusinë në një superfuqi. Dhe realisht, po ta shikosh nga dita për masat, Rusia tashmë të paktën e ka bërë botën bipolare tani për tani. Bipolare. Shtetet Bashkuara të Amerikës dikur hegemon deri nga vitet 90 dhe më pas, ndërsa tani llogarit bëhen edhe me Rusinë. Rusia paga shumë po zë vendin e një superfuqie dhe po kthehet në atë botën bipolare të viteve 80-70 deri në fillimet e vitit 90. Pra, nuk kemi më një botë unipolare, si këto 20 vjet e fundit, po tashmë Rusia ka marrë për masat, ka marrë dhe rolin e një superfuqie. Sigurisht që duke qenë një superfuqi, rrathat e fuqisë së saj fillojnë edhe shtrihen, jo vetëm në rajon, po shtrihen dhe në kontinente dhe mos themi pastaj edhe në glob. Dhe të gjitha këto sigurisht përkojnë me atë strategji që rusët e projektuan që në vitin 2000 me vendosjen e Putinit në rolin në fillim të kryeministrit, pastaj shpejt të presidentit dhe 18 vjet me radhë, më kupton apo jo? Ai e ka konfirmuar këtë rol, e ka konfirmuar këtë përgjegjësi dhe realisht ka realizuar atë strategjem të tij dhe të Rusisë bashkë për ta kthyer në rolin e një superfuqie. Praktikisht figura e tij gjeopolitikisht është çrritur jo vetëm përmes prezencës oligarkëve dhe
dhe një shteti, po themi, të kontrolluar dhe funksionues. Dhe pak unë lexova gjithë ditë të analizat më të mira për sa i përket Rusisë së sotme, e cila në kujtesën e hidhur të rusëve mbas rrethës komuniste ishte një anarkie pa parë. Pak a shumë se dhe Shqipëria ka kaluar faza të tilla, por në dimensionat ati vendi mendohet që... Mendoni që në 90-ën kishte prodhimi Rusisë ras, prodhimi Hollandës nuk e kalonte. Po ja vetëm një sekondë. Sa shqyre, se kemi 2 orë gjysmë pa merak. Pyetja është kjo, por Putini është tip që nuk i shmanget për plasjeve, luftrave. Është rasti i Gjeorgjisë. Normal. Është ka raste të tjera të demonstrimit forcës. Në planin e dhe më i fortë është ai Krimes dhe ndërhyrja në Siri. Në planin e jashtëm janë disa node ose disa nyje, të cilat Putini veti ka prerë. Së pare njerë është Gjeorgjia. Mos harroni që Gjeorgjia së bashku me Armenin dhe me Moldavin në vitet 2007-2008 u projektuan si antare të organizatës së NATO-s. Badi, samiti i Bukureshtës 2007 i projektoi si vende kandidate. Dhe në 2008 Putini provokoi situatën në Gjeorgji dhe ka krijuar 2 shtetet vogla protektorate Osetin edhe Abhazin, të dyja. Kështu që ëndra e Gjeorgjisë për të bashkuar me NATO-n praktikisht ka marrë fund. Gjithashtu, rasti Ukrainës. Krimea në 2014 u aneksua forcërisht dhe u bë pjesë e territorit të Rusisë. Sikundër dhe 2 republikat e vogla po në territorin e Ukrainës, Donjeci dhe Lugansku, të cilat janë të dirijuara nga separatistët rusë. Pra, shikoni brenda Rusisë. Pastaj dalim nga Rusia. Kemi Sirin, është futur në Siri dhe bën tani pjesë në ata që mbështesin Bashar Asadin. Bashar Asadi ka qenë gjithmonë i preferuar i Moskës. Normal, po tani ai është involvuar edhe ushtarëkisht edhe politikisht. Dhe pothuajse e ka shpëtuar atë regjim. Dhe mos harrojmë tani që kordonin sanitar Rusia e ka vendosur nga deti Baltik. Nuk e kuptoj shqiptarët kordonin sanitar. Ose mbrojtja, presioni që bën. Jo, le ta bëjmë ta mbyll. Dhe presioni që bën në Rusia tani është në gjithë kufirin e saj, që nga shtetet baltike, 3 republikat baltike, shkon në Poloni, e cila ndihet e rrezikuar nga situata në Ukrainë dhe pastaj edhe nga mos kujdesja e Rusisë për furnizimet me polakët, zbresin poshtë me Rumaninë çështja e Moldovës, e Republikës Moldovës, ku përfundimisht atje tani Rusia ka vendosur presidentin dhe ka infrastrukturat e veta, dhe marrëdhëniet e mira që ka me Turqinë, në rastin e fundit, shumë të mira që ka, dhe që tregon që Rusia tashmë e shafruar shumë kontinentin evropian, nuk është më në Moskë, po ka arrit. Okej, atëherë, përpara se jap profesor Alfredit fjalën, dua të them një kordoni sanitar është praktikisht është një shprehje e huazuar nga shekulli i kaluar, kur ish Bashkimi Sovjetik ishte rrethuar nga disa monarki, sepse ajo ishte një diktaturë. Quaj bacil bolshevizmi, dhe ta t'i vëmë një karantinë. Dhe atë kishte një kordon saniter, domethënë një gardë, po them, një gardë shëndetësor, për të mos me lënë infeksionin e revolucionit që të kalonte bolshevizmit në Europë. Dhe shprehje Poincarés më duket. Kjo është një term i cili po nuk e përditësove, po nuk e e përktheve mbas një shekulli, se është fiks një shekull. Do në 1917-18. Janë të luftës totë. Po. Dakor. Po, Kasirot? Tani, do të përpiqem të them ca gjëra që teleshikuesi do ta bëjmë shkurt këtë ekspozen që të flasim gjithë dhe pastaj nuk i shikon dot. Besoj aq shkurt sa profesori, po të jetë ai standardi, jam. Okej. Shiko, problemi është këtu. Gjithmonë kemi në fokus ndikimin e Shqipërisë ndikimin e Rusisë në Ballkan dhe në Shqipëri, pra zgjedhja e Putinit. Duhet dim një gjë, mua më duket e kundërta. Të bëj pak polemik me profesorin. Putini ka trashëguar atë ankthin rus për shpërbërjen e këtij vendi të madh. Gjithmonë e ka pasur, dhe carët. Prandaj zgjeroheshin. E thot këtë edhe Kissingeri te diplomacia.
Rusia zgjeroi nga ankthi i shpërberjes të brendshme. Tani, Rusia gjithmonë ka pasur një fuqi më të madhe se fuqia e saj ekonomike apo ushtarake. Dhe Putini e ka kuptuar këtë. Putini është një strategjist i madh. Është një analist i përkryer i ekuilibrit të forcave i faktorëve që ndikojnë në fuqinë e Rusisë. Çfarë bën Putini tani? Carët, të paktën që nga koha e Aleksandrit të parë, domethënë që nga koha e Revolucionit francez, carët morën përsipër rolin e garantit të monarkive europiane. Dhe luajtën këtë Nikola i parë, shtypte revolucionet xhandari i Europës, se këta vëllai i tij më tutje. Dhe pra Rusia kishte një fuqi më të madhe se fuqia e saj ushtarake, kur ballafaqoi ushtarakisht me perëndimin shpërbej, si në luftën e Krimes, ose me Japoninë më vonë. Rusia bolshevike tani, Bashkimi Sovjetik e trashëgoi këtë për luftën e parë të Krimes, ka dhe një luftë të moderne. Luftë me perëndimin, luftë me perëndimin, jo luftë kështu. Po ndryrën të perëndimin. Pra, Rusia bolshevike përdori atë proletariatin botror dhe lëvizjen komuniste për të rritur fuqinë e saj shumë përtej çfarë kishte. Çfarë ka bërë Putini tani? Putini ka bërë një gjë shumë interesante. Duke e njohur këtë të shkuar të vendit të vet, që vendi vet duhet ta projektoj fuqinë duke e rritur përtej kapaciteteve reale, Putini ka dalë. Unë dua ta krahasoj pak me atë që kishte Anglia, ekuilibri i forcës në kontinent, domethënë çfarë kishte Anglia? Anglia bashkoi gjithnjë me palën më të dobët. Dhe kundër thoshte mos ketë një fuqi në kontinentin e Europës që e sundon Europën, një fuqi e vetme. Dhe 400 vjet i bëri luftrat kundër Spanjës, Napoleonit. Tani, të dalte Putini. Putin dal dhe afër Shqipërisë. Jo, shikoj pikërisht këtu bëhet. Jo, po mos japim gjithë erudicionin që kemi për geopolitikën, sepse na humbet vëmendja e publikut sot. Po kam përshtypjen që publiku ka shumë interes të dëgjojë gjëra të veçanta. Tani, Putini çfarë bën? Putini, po ta shkosh me vëmendje, gjithë këta që Europa i quajnë si gjysmë diktator, për shembull, kryeministrin hungares, presidentin Çek Zeman, tenton dhe në Poloni, Orbanin, këtë të Slovakisë prap, tani, me të tërë këta, jo vetëm me ato lidhje tradicionale me Serbinë me këto, po të tërë këta i miklon, si thuash. I thot, keni një stre alternative. Dhe, po, në mos për ekuilibër. Si shbëri me Cipa si një disa vite për para, kur e ftojnë mos. Dhe këta flirtojnë me këta. Për shembull, Çekia është një vend tradicionalisht anti-rus, është pushtuar nga Rusia. Çfarë bëri presidenti, po ta shikoni, presidenti Çek, kur bisedonte, bëri konferencën e shtypit me Putinin, tha gazetarët e pyetën në çekisht. Dhe erdhi përkthyesi, e pyetën Putinin dhe erdhi përkthyesi, tha, s'ka nevojë për përkthyes, tha, gazetarët tanë duhet mësojnë rusisht. Rusia është nëna e slavëve, tha. Dakor, profesor Prifti, po. Unë desha të shtoja diçka për punën e zgjedhjeve. Po. Është e vërtet që nuk ka një gjë të re brenda Rusisë, sepse Putini fitoi rreth 76.6%. Edhe i dyti doli Pavel Grudinin, ky Partisë Komuniste. Dhe i treti doli Zhirinovski 5.6%. Interesant është fakti që votat e emigrantëve rusë ndaj Putinit ishin shumë më të mëdha se sa ato të Rusisë. Ishin 84%, rreth 500 e sa mijë emigrantë rusë kanë votuar 88% për Putinin. Edhe 1% për Grudinin dhe për ato. Me votim elektronik kanë bërë? Po, me votim elektronik. Mendon që me votim elektronik? Ky është lajmi i fundit. Po, dakor, po ata kanë ndikuar te Rusë, Russia Gate kanë ndikuar këtë zgjedhje në Amerikë, imagjinohet për zgjedhjet veta si rregullojnë gjërat tani. Ato nuk mund ta vërtetojmë dot. Jo, nuk e vërtetojmë dot, asnjë gjë nuk vërtetohet. Ideja tjetër është kjo. Konkurrojmë dot as GRU-n as KGB-n, po. Kjo është gjë kështu më diferenca me fjalë, që pse emigrantët rusë votojnë më shumë se sa vetë populli rus kundër Putinit. E para, e dyta ishte problemi i Rusisë ose për i putinizmit që është ajo. Zakonisht ky president e ka arritur që ta forcojë Rusinë. Edhe është e vërtet që në vitin 89 kur është përbërë Rusia, pati një ulje të GDP-së ruse rreth vajti deri në 560 miliard dollar, ose bilion dollar. Kurse deri para se sa të prishej me Amerikën ose me
me Obamën, para se fillon të lufta në Siri, e kisha rreth 2.2 trilion dollar. Edhe sot, me fjalë, në sajt të masave të mëdha që mori Amerika dhe BE-ja, u ullë GDP-ja e Rusisë, edhe sot, në 2017 mars, është 1.4 trilion dollar. Do më thënë, Europa ka realisht masa shtrënguese. Masa shtrënguese. Megjithatë, Putini ja ka arritur që të balancoj humbjet me ato, duke arritur një farë mirëqëndje. Çfarë ndryshon në Ballkan dhe në Shqipëri? Geopolitika ruse në Ballkan është një geopolitik pak e ndërlikuar. Në qoftë se Amerika ka geopolitikën e fortë për të mbajtur një lop në Ballkan anti-slav, Rusia ka pasur gjithmonë idenë të kundërtën, sidomos nëpërmjet Serbisë, më tepër se sa nëpërmjet Bullgarisë ose aty. Por vjetër një element tjetër, po ta shikosh në aspektin edhe retrospektiv, Rusia nuk ka pas ndonjëherë një përplasje të madhe me Shqipërinë, përveç rastit me Enver Hoxhën. Në një luftë me të nuk ka bërë. 1913 ishte faktori kryesor që të vijej kufiri ati ku vijej. Jo, nuk është ta më Ja ta bëjmë këtë gjënë e partë përfaqësuesit rusë, luftuan që kufiri të shtyej. Momentin, sa të kalojmë publicitetin, do kalojmë ke debatin për të parë Putin dhe Shqipëria. Ta themon për atë, një sekund, mund të vazhdoj? Patjetër. Rusia ka vetë një problem. Kur Rusia mundi Turqinë me 3 mars 1878, u bë traktati Shën Stefanit. Edhe është herë e parë që popujt ballkanik morën frymë, pavarësisht se ishin me fe të ndryshme, u mundua që të ristrukturoj këtë gjë. Po aty ndërhyri Anglia dhe u bë Kongresi i Berlinit. Me fjalë pas. Ja, dhe kjo profesor. Okej, Olsi. Jo, këto janë pavërteta historike tani. Janë pavërteta. Janë pavërteta, sepse popujt ballkanik nuk morën frymë me luftën. Popujt ballkanik morën Popujt ballkanik morën frymë kur pas luftës të Krimes në Traktatin e Parisit e detyroi Anglia dhe Franca, dy fuqit fituese dhe garantet perandorisë osmane, e detyruan të bëjë reforma me Traktatin e Parisit dhe lufta e vitit 1800 e 77 që ka filluar, dhe 78 mbaroi, ka filluar pikrisht se Rusia nuk ishte e kënaqur me reformat. Dakor, se kaluam ne, duket se jemi në një simpozium. Po se del sikur Rusia na qenë ka reformatorja e madhe Ballkanit. Unë mendoj që nuk ka qenë armike Shqipërisë. Këto janë dokumenta historike, Traktati i Parisit është dokument historik i vitit 1856. Është traktati Shën Stefanit. Atë kjo puna që rusët nuk nga kanë dashur shumë mirë në perceptimi ka buar. Unë mendoj që është perceptimi ka buar. Por në tëra dokumentet ruse Shqipëria është e coptuar. Fillon që nga plani Katerinës të Madhe. Po pse Perëndimi nuk e coptoi Shqipërinë? Kush? Perëndimi nuk e coptoi Shqipërinë? Në 1913. Po 13 ishte presioni rus. Nuk e coptoi. Jo, Perëndimi. Ishte presioni rus. Po të lexosh dokumentat e konferencës së Londrës, ka qenë presioni rus. Anglia ishte moderuar. Kush e bëri Traktatin e Lozanës, që ja mori tokat dhe popullatën. Rusia s'ka vënë firmë aty. Traktati i Lozanës është për luftën greko-turke, s'ka lidhje. Po, unë shpërndatoj territorin. Po, dua të futem në këtë temë në këtë debat që po bëhet. Po. Rusia me Shqipërinë ka disa lloj marrëdhëniesh. Kuptohet që gjatë kohës së Pastaj Stalini tha gëlltitën në Shqipërinë, i tha Tito sa. E thot Gjilasi. Kuptohet që gjatë kohës së perandorisë osmane, gjatë luftrave ruso-turke, rusët gjithmonë kanë mbështetur aleatët e tyre ballkanik, ortodoksët, serb, malazez e tjerë. Por ka periudha në historinë e Rusisë kur Rusia ka qenë pro Shqipërisë. Një shembull është Lenini, i cili denoncoi traktatin e fshehtë të Londrës, i cili u bë nga fuqitë evropiane. Por ke lexuar ti që denoncoi Lenini traktatin e fshehtë të Londrës? Ore këto që thotë Beroxha thoni juve. E di çfarë bëri Lenini? Jo Lenini, po Trotski, se i di profesori këto. Trotski ka qenë në Makedoni në atë kohë. Trotski ishte ministri i jashtëm dhe thjesht botoi traktatet e fshehta që kishte nënshkruar perandoria ruse. Dhe ajo quhet denoncim. Kaq, ky u quajt denoncim. I botoi në gazetën e partisë.
Ka qenë një këngë Hazevi Lenini. Ku e kënga Lenini? Jo këngë, ka bërë dritë ragov. Po ja tani, bas publicitet dhe fillon debati. Po. Tuto po plasëm i dashur Kastriot. Fude pak në kuadër. Kemi divergjenca. Unë për çdo gjë. Po ja një sekond, Xhamalia. Po ja ta mbaroj se sa filloi Olci, prit. Sa tha që Lenini ka bërë gjithë mirë për Shqipërinë. Botërore, le të vazhdoj Olci, po humbim kohë duke bërë histori botërore, le të futemi në Ballkanin e Shqipërisë. Një sekond, faleminderit që më ndihmon emisionin. Po rini o punoni si kamarier atje, mos na jepni mend tani se nuk bëni orini në Shqipëri, punoni në Shqipërinë, do na thoni ne. Po s'bëre politikë botërore, si do Ore pi Kastriot, un kam respekt për turin, po ti tregove veten tate kush je, se në botë nuk është tur punosh. Po jo të bëjë analiza, unë se të shështër punosha. Ore, ti e... Edhe me kaq, bërë gabim, Kazol. Nuk e prisa nga ty këto, nuk e prisa. Kur po të vjedhësh e të bësh dallavere si boni ju, po tur punosh nuk është, zotëri. Ke shumë drejt, unë jam me ty dhe Malia. Okej, jam me dhe Malin. Ti e vetëm një manipulus në gjitha të gjithë. Mos e spostoj debatin. Ke qëllim e tuja. Po deshe ta zgjasi më shumë, e zgjasim. Jo, nuk duhem. Hajde debatin në nivel. E zgjasim me ato binjeshtrat e Dykorikut, e zgjasim. Dakor, pak më vonë. Skenart e Ramisalis për... Jo, lere më të skenarët, tjerë fakte, po është turp kush digjon pyher. Dakor, edhe me kajtë, Maria. Ade, Olci. Atëherë, po thoja, ka disa momente kur Rusia ka qenë pozitive për historinë e Shqipërisë. Njëri është denoncimi i traktatit të fshet të Londrës. Kur ke denoncimi, ma gjeni dokument. Le ta mbarojmë, ka gabim se ka gabim, le ta mbarojmë. Rasti i dytë është grushti i shtetit që Stalini organizon në Shqipëri në vitin 46, nëse jam gabim, me Enver Hoxhën, Berjan, që e shpëton Shqipërinë nga plani i Koçidzodës 48-ën. Si kur u bë ky rështetjes? Grupi që Enver Hoxha më pas i quajti titistët. Mbasi i formë bëros, do të thënë, u morë vendim që Shqipëria të mos bëhej Republika e Shtatë e Jugoslavisë, por të bëhej shteti i pavarur. Ku janë këto vendime të shkruara? Ti thua unë flas si historian, ku i ke këto vendime? Në anën tjetër, lexo librin me Stalinin të Enver Hoxhës. Po lere më me Stalinin të Enver Hoxhës, me Stalinin ka bërë dhe Gjilasi. Mirë, tani a mund të flas lutem? Po mores Enver Hoxhën si burim kështu pa dokumenta? Ja, kemi profesorin të që... Kur ta mbaroj, mund të më korrigjosh. Në anën tjetër, duhet përmendim investimin e madh që bëri Rusia në Shqipërinë pas luftës së dytë botërore. Ndihmon që... Qa lidhje ka kjo me Putinin, apo... Jo, nga që po flisnim për historinë e Rusisë. Kjo ishte në të kaluarën, edhe po e ndërpres me kaq, duhet të tregoja investimet që ka bërë Rusia në Shqipëri në kohën e Bashkimit Sovjetik. Dërtimi 500 milion rubla. Ka ndërtuar fabrika, kombinate, pallate, kemi lagjen e kombinatit të tekstileve Stalin, kemi kinostudion këtu, kemi shumë gjëra që rusët bën. Po ti të vetëm undra për 2 vjet të dham shumë se ndihma ruse. Kurse në ditët tona, mendoj që ardhja në pushtet në Rusi e Vladimir Putinit është një lajm i mirë për ligjin ndërkombëtar, për stabilitetin geopolitik të botës, për krijimin e një bote dypolare, ku tashmë Amerika... Ja pak fjallën se do jemi këtu gjatë. Ja pak edhe Zoti Cako, po. Tani, Putini larg dhe afër Shqipërisë. Besa shoh, në këtë studio që ka më shumë afër se që mendoja dhe unë, po. Sigurisht, zgjedhja e Putinit nuk ishte ndonjë e papritur, gjithë prisnim që ai do të fitonte, ose do të rizgjidhej përsëri president në Rusi. Rusia sigurisht kjo është një temë e bukur, sepse Rusia, duke qenë një fuqi e madhe botërore, sidomos ushtarake, një fuqi e madhe bërthamore, ka ndikimin e vet në zgjidhjen e shumë çështjeve në botë. Bota duket sikur është një polare deri tash, domethënë këto 25 vjet, pra sikur është qeverisur nga ajo quhet Pax Judaika ose Pax Americana. Po unë në fakt mendoj që është Pax Judaika. Në fakt... Ta është Pax Judaika, Pax Judaik, do më thënë, paqja e ebreje, do thuash, apo...
Do më thënë që asë një gjë në botë e rëndësishme nuk mund të bëhet pa vullnetin e jaudinve këto 25 vjetë. Sepse duke qeverizur Amerikën, jaudin janë si gjuqin kuris gigantit, dhe gjuqin kuris gigantit është më gigant se giganti. është pak antisemite kjo si... Mund të kategorizohet si antisemite kjo? Po që të duash ti pasaj, po kjo është e vërteta. Nuk është antisemite, unë e vërteta ime gjithmonë, vërtetat janë relative, janë personale. Madje dhe Rusia, o Kastriot, nuk të ndërpreva asë njerë. Po jo mos e ti poet të izat që në venë pozit tani. Jo. Unë nuk pranoj që të bëhet propaganda anti-ebreje këtu dhe unë t'jem dekord. Nuk thash që s'jam dakord, thash t'jesh një fotografi si e shikojnë. Tash më lërë të flasëm. Po jo më nuk të le fare, se unë nuk pranoj fare, unë që e me ikë. Unë e them mendimin, se këtu po bëhet propaganda hapur anti-ebreje tani. Problemi është tu, duhet të dallojmë kritikën që u bëjmë ebrejve të caktuar në botë si Sorosi, po themi në blok së ndojnë ebrejt, kjo është tjetër gjë pastaj. Kjo është propaganda pastaj anti-ebreje. Jo më jo, si e së ndo kanë ebrejt. Po t'ishte kjo që ebrejt së ndonin Amerikën, ja të mund ty. Nuk do ishte bërë marrëveshja Camp Davidit, ata kishin marrë dhe Sinajin, kishin marrë dhe këtë kanalin e Suezit, do t'i mbanin. Kanalin e Suezit të kështë Izraelit. Amerika i të rishë, apo jo? Të rrugë kësë. Gjithë se cilë që është në studio ka emën e vetë, kjo i kalon limitet e të rishë të gjërë. E bërë shënimin tënë. Edhe unë e bërë atimin të marë. Të lodhe më lërë të flasë dhe folë qatë duash, pasaj nuk të ndërpreva s'kam qëfë. Unë po provoja të qëtua. Dakord. Se tema është Putinit i thua botë e sundojnë e brejt. Kjo pasaj është bile nga i manuar në gjete. Dhe rëzimi dinastisë të carve dhe krimi i perandorisë sovjetike me ardhjen e bolshevikve është një komplot i madh ku judejnë të kanë rolin në tyre të madh. Kush i futi carët në luftë? Vete bori vendonin ai. Nikolaj Dhe me ardhjen e Stalinit u prish skema e tyre, sepse Stalini i goditi në vitet 1927, 1928, dhe Rusia ndoqi një politikë do më thënë pak personale të Stalinit, po në favor të popujve slavë, dhe në fakt politika e tyre bërthamën e ka pasur ashtu ortodokse, atë cipën ose tullin e ka patur slav, nërsa atë cipën e ka pasur ideologjike, dhe në përmjet saj formule, ata u përpoqën dhe arritin qëllimit që e bën botën dy polare dhe Rusia arriti u bë një fuqie madhe bërthamore. Tashi, në qoftë se armiku mi madh, e dirë që pozicion është tashi Putini, është në pozicion në Chamberlainit, në vitet 33. Trumpi, paka shumë, është në pozicionin e Hitlerit. Të dy duan që të kontrollojnë dhe të qeverisin botën. Armiku mi madh i tyre është raca e verdhë. Në qoftë se Chamberlaini do të tradhtoj Trumpin, atëre gjithë fondet e bankierëve të mëdhenj do transferohen në lindjen e largme. Ky është plani i tyre. Dhe duan të bëjnë një fuqi të madhe bërthamore, siç është Korea e Veriut, të cilin Trumpi po përpiqet ta ndalojë, dhe bashkë me Putinin, kjo është pikësynimi dhe agenda e tyre kryesore për të ndaluar që në krye të lokomotivës të botës të dalë, prandaj tha i kemi sfida të reja. Kjo është sfida e re e tyre. Se si do të shkoj loja, ne këta nuk e dim. Janë detyruar kaloj publicitet pastaj. Okej, publicitet dhe rikthehemi një herë. Qëndroni me ne, më thoni më shumë, shkak pasojën e gjërave të së përditshme tonë. Duket sikur janë gjëra që nuk kanë një lidhje direkte, po kanë shumë lidhje direkte. Shumë gjëra që na ndodhin në sotmen tonë politike apo në të përditshmen tonë janë jehona një tërmeti të largët që ndodhet shumë mijëra kilometra larg nesh. Publicitet. Çfarë përfaqëson putinizmi për ekuilibrat botëror dhe sidomos ballkanik? Presidenti rus ka vënë disa herë një paralele ndërmjet Krimes dhe Kosovës, dhe ai në këtë mandat të ri kërkon zgjidhje. Të gjithë armiqtë e tij opozitarë të spikatur, ish agent rus apo ish oligark armiqësor ndaj carit Putin, ose lëndohen, ose vdesin kudo në botë, ose u ndodh një aksident dhe autorët mbeten të panjohur.
Së fundmi, marrëdhëniet me Londrën janë më të tensionuara se kurrë. Që nga koha e luftës së ftohtë për çështjen Skripal, ish agenti i shërbimeve sekrete ruse, helmuar me një gaz të tmerrshëm nervin dhe paralizues, së bashku me të bijën Giulia. Shërbimet sekrete ruse dhe e famshmja GRU janë në lulëzim të plot dhe të superfinancuara dhe me një rrjet aktivitetesh të shtrira në të gjithë botën. Është bërë i famshëm rasti i Yevgeni Viktorovich Prigozhin, një oligark rus nga St. Petersburg, mik personal i presidentit Putin dhe agjencia e kërkimeve në internet, një kompani në pronësi të tij dhe projekti Lakta, të cilat akuzohen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për ndërhyrje të forta në zgjedhjet amerikane nëpërmjet Facebook dhe Twitter. Dhjetra mira mesazhe me lajme të rreme, pra fake news, janë përgatitur dhe janë nisur drejt më shumë se 126 milion qytetarëve amerikanë në periudhën e zgjedhjeve presidenciale amerikane në vitin 2016, duke ndikuar elektoratin në mënyrë të paligjshme. Autoritetet amerikane kanë paditur 13 persona kyç, të gjithë të lidhur në një formë ose në tjetrën me presidentin Putin dhe vullnetin e tij, për të luajtur një lojë të madhe si lider i një superfuqie botërore, që mbron me xhelozi interesat e veta territoriale, politike dhe ekonomike. Edhe në Ballkan ndikimi i Rusisë putiniane është aktiv. Kujtojmë këtu rastin e Malit të Zi dhe shkatërimin e karrierës së ish presidentit malazez Gjukanović. Marrëdhëniet speciale me Beogradin dhe joshjet e vazhdueshme që i bëhen Athinës politike nga ana e Moskës. Marrëdhëniet e reja dhe intensive me presidentin turk Erdogan dhe koordinimin mes tyre në luftën e Sirisë. Gjithashtu nuk ka lënë një shije të mirë denoncimi që ka bërë gazeta online Mother Jones dhe më pas New York Times në lidhje me financimin e fushatës së Partisë Demokratike, apo futjen në kurth të saj përmes fijeve të padukshme të shërbimeve apo lobimeve ruse. Dukshëm, Rusia e Putinit ka krijuar një pol të fuqishëm influence dhe ka riaktivizuar të gjitha lidhjet dhe resurset e veta në të gjithë botën, por edhe në Ballkanin Perëndimor, që është sot në zonën e influencës amerikane. Rikthehemi përsëri në 360 gradë, tani praktikisht mbasi bëm një, po themi, një analizë të situatës makro gjeopolitike, dhe të kthehemi në Shqipëri. Debati u fokusua cili ka qenë roli historik i Rusisë ndaj Shqipërisë. Por kujdes, kemi edhe një gjë tjetër, jo pak disa javë më parë, Putin në kërkesat e tij që Bashkimi Evropian dhe në Kombët e Bashkuara të njihet Krimea, aneksimi Krimes, ka bërë një krahasim me Kosovën. Pra praktikisht Putini ku luan gjeopolitikisht është afër dhe është brenda interesave të Ballkanit dhe brenda interesave të shqiptarëve. Dhe kemi parasysh që Ballkani Perëndimor, me zgjedhjen e Ballkanasve, është zonë influencë amerikane. Roli i Rusisë dhe roli historik i Shqipërisë, shkurtimisht, me që pati i Rusisë në Shqipëri, me që pati një debat paraprakisht, dhe çfarë do ndikojë në rastin e Kosovës dhe në rastin që thosh e vijës gjeopolitike që Shqipëria do zgjedhë në të ardhmen. Tani, historikisht, afrimi i Shqipërisë me Bashkimin Sovjetik i përket luftës dytë botërore, viteve të luftës dytë botërore. Ideologjike apo gjeopolitike? Prit. Më tepër ideologjike dhe pastaj gjeopolitike. Po. Sepse po të marrësh Jaltën pastaj në diskutimet që u bën atje, as Stalini, as edhe Roosevelti dhe Churchilli nuk pasën në një vëmendje të veçantë nga gjeopolitika për Shqipërinë. Shumë e vogël. Por si do qoftë, afinitetet ose përkatësia ideologjike e Shqipërisë mbas 44-45-s me Bashkimin Sovjetik ka qenë shumë e fortë. Sidomos vitet e periudhës staliniane, vitet nga 48 mbas letrave të Biros, kur denoncua titizmi, Shqipëria u afrua shumë dhe u bë aleate ngushtë e Bashkimit Sovjetik e Stalinit. Më themi satelit e vogël në Ballkan. Po, absolutisht, madje kaq emitoi modelin stalinan, sa Hoxha i mbeti besnik deri në fund të figurës së Stalinit dhe stalinizmit, dhe socializmi dhe komunizmi shqiptar ishte një stalinizëm ballkanik, ta quajmë. Por sigurisht pastaj me ardhjen e Khrushchevit në pushtet, i cili filloi procesin e destalinizimit, i kërkua dhe Hoxhës të lindte pushtetin në kuadrin e të gjitha ato lëvizjeve që u bën në vendet lindjes, që Hoxha bashkë me njerëzit e tij e kundërshtoi dhe arriti të rezistojë duke gjetur një aleat tjetër, kinezët. Por duke respektuar, zoti Luan, ishte kaq, vetëm një ndryrje lehtë. Khrushchevi
me Kennedyn bën një detant të vogël dhe Khrushchevit nuk interesonte për plasja në mesdhe. Kriza e raketave në Kubë dhe në 60 dhe largimi i raketave nga Kuba. Raketave atomike nga për kompensim ka qenë Shqipëria edhe raketat bërthamore. Krahasimi i Putinit me Krimen, Krimea me Kosovë. Ajo nuk qëndron fare sepse kontekstet janë krejtësisht të ndryshëm. Tjetër ishtë historia e Krimes, dhe tjetër është historia... Qa do thot geopolitikisht ka? Geopolitikisht, ajo është vetëm presion që bën Putini, por nuk ka absolutisht asnjë argument historik edhe politik për të krahasuar Kosovën me Krimen. Krahasim juridik. Krahasimi juridik ishte i tillë. Ajo ishte në 54 në Khrushchevi, që ishte ukrainian, atë territor Krimen ja kaloi Ukrainës duke mbatur bazën e... Në mënyrë arbitrare. Tani profesor, ka një detaj. Në vitin 1999... 54 e ka dhënë. Po, në vitin 1999, kur ishte... Edhe Brezhnevi po ukrainian dhe... Lufta për pavarësinë e Kosovës, dhe kur trupat serbu larguan nga Kosova, në presion e bombardimeve të nadhës, ne kemi pas shumë komunikim dhe bashkë atëherë, sepse Putin nuk ishte akoma aq i fortë, por ishte shefi i shërbimit të Kosovë. Dihet që dha urdhë, një sekondë ta mbaroj. I propozoi Jelcinit që të pushtohet aeroporti i Prishtinës me trupat parashutiste speciale. Dhe hyn. A hyri nga ana toksore dhe po, hyri. Por Jelcini pastaj nuk e donte konfrontimin dhe udhëroi. Pra po t'ishte Putini i sotshëm dhe t'ishte lufta e Kosovës sot... Nuk kishte asnjë mundësi, asnjë falesë të paguar. Nuk kishte asnjë mundësi. U pagua me pare, i dhanë lek amerikanët tërhiqin nga Kosova. 30 miliard dolar janë dhënë që filloi lufta në Amerikë. Çështja ka qenë për 15 miliard dolar dhe futja ushtarëve në aeroport ka qenë për ato 15 miliard dolar. Këto unë kam botuar librin Kujtimet e Çernomerdhenit dhe të Strop Talbotit, dhe këto i tregon Çernomerdheni aty, po këto i tregon edhe... Me ata ndihma, nuk janë lek që i morën për xhepa. Lek, 30 miliard, kurse 15 miliard që ishte për të dhënë një kredi... Po kush i mori lek? Lekët i mori Rusia, në kohën e presidentit. Ishte e rënuar, ndihma amerikane. Ajo ishte një manovër ushtarake për ta bërë prezente Rusin në teatrin e Kosovës. Profesor Luani atëre ka qenë në rol shumë ashtu si ministri mbrojtjes. Ato 15 miliard u ktheu aeroplanin ai, ktheu aeroplanin. Primakovi ka bërë një libër, Fusha e minuar e politikës, unë e kam përkthyer. Dhe aty tregon pse u kthye në ajër. Kam vizita ime thotë ishte... Kush u kthye në ajër? Primakovi ditën që u godit quodhën bombat e para në Jugosllavi. Edhe thotë që çështja ishte për 15 miliard dollar thotë, të cilat na kishin premtuar që do na jepnin ndihmë thotë përpara se të fillonte lufta, dhe këta nuk e kishin bërë. Dhe unë vajta të diskutonja, thotë, kupton, ai nuk i tregon në mënyrë drejt për drejt. Po kush ka inteligjencë është në gjendje të kuptojë. Tani u lutem. Tani ishim te krahasimi me Krimen, se aty tu fillon emisioni. Pra, është interesante ata. Po ikëm nga Krimeja. Ata nuk ikëm nga Krimeja. Në fillim të mbas datës 12 qershor, një kontingjent rus shkon edhe okupon aeroportin e Prishtinës për të bërë presion dhe për të thënë që edhe ne jemi pjesë e zgjidhjes dhe pjesë e manovrave politike që do bëhen. Jemi superfuqi. Sigurisht që nuk mund të qëndronin. Nuk mund të qëndronin për arsye se Rusia ishte shumë e dobët, madje e dobët sa ajo u largua e para, kontingjenti rus është larguar i pari nga Kosovë. I dobët se nuk i mbante do ekonomikisht. Ekonomikisht dhe politikisht ishte komplet e pa justifikuar, sepse ajo ishte një operacion i NATO-s, ndërkohë që Rusia në Këshillin e Sigurimit nuk ka dhënë konsensus. Po, kështu që u largua. Po Rusia u largua dhe kërkoi garanci të fillonte luftën e dytë në Çeçeni. Tani mos largohemi. Dakor, jam dakord me atë që thua, jam dakord të themi involvimin rus. Rus jemi në vitin 1900 rus në aeroportin e Prishtinës dhe largimi ka qenë interpretuar nga analistët perëndimor si i përplasje që mund të çonte në një luftë frontale. Dhe nuk ndodhi. Për arsye edhe presionit nga të mëdhenj, po edhe e dobët. Sot jemi 15 miliard dollar dima Putinit, sot jemi ndryshe. Megjithatë, vendosja në një balancë e Krimes me Kosovën është një absurditet politik. Jo balancë, profesor, nga ana juridike, Putini fjalë për fjalë ta kështu. E di çfarë them. Prapë nuk qëndron. Që
prap nuk qëndron. Si që morë Kosova, u shkëputësa, do me thënë, operacioni për shkëputjen e Kosovës si NATO-s, nuk u... Historia e Kosovës dhe politika ndaj Kosovës nuk mund të barazohet të bashkëpunojnë. Absolutisht. Por ama është një tregus? Është një tregus që Rusia e përdor. Çfarë ka Putini se ne po etiketojmë politikë. Tani vim ke e dëgjuat Hillary Clintonin kur erdhi këtu që mbajti fjalimin në parlament, tha një shprehje që ajo ishte shpreha më e bukur. Tha ne kemi qenë këto vite bashkë dhe do të jemi dhe 300 vjet tjera bashkë. Çfarë është kjo 300 vjet? 100. Dhe 300 tha. Marrëveshja e rregullimit të Ballkanit në Londër ka qenë 100 vjeçare. Dhe në vitin 2013 marrëveshja mbaroi. Dhe në vitin 2013 ose nuk e mbaj mend ose 2014 që ka qenë kjo sekretarja e shtetit tu Hillary Clinton ka thënë ne do të jemi dhe 300 vjet bashkë. 2012 më për pavarësinë. Bota rregullohet në pikpamjen gjeopolitike rregullohet mbi dy të dhëna, në Rimland dhe Hartland. Postulati kryesor për të rregulluar gjeopolitika botërore është që kush kontrollon Evropën lindore, kontrollon tokë zemrën ose Hartlandin. Kush kontrollon Hartlandin, kontrollon ishullin e botë, Euroazin. Kush kontrollon Euroazin, kontrollon ishullin e botës, që është Euroazia dhe Afrika. Kush kontrollon ishullin e botës, kontrollon gjithë botën. Dhe gjithë konfliktit ashtu. Se këto kanë qenë në kohën e luftërave koloniale në fillim shekullit tani. Vazhdon me jeta gjatë. Po ta marrë Artur, po mbledh 2 minuta. Po ti ndërhyrje e profesorit. Ta vazhdoj jemi fjalën me tyre të flasim me ta unë dashur, ta mbaroj me Shqipërinë dhe vazhdoj. Po 10 minuta që po flet profesor, s'kam gjë me ty. Ta mbas viteve 90, marrëdhëniet me Rusin kanë qenë pothuajse inekzistente, shumë të dobta, shumë të dobta. Se s'kishin stajep që në profesor. As kishin çfarë jepnin, as çfarë. Ne kërkonim atëherë. Dhe Shqipëria kishte hyrë në një rrugë tjetër. Shqipëria kërkuar që në 92-shin të futej në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Rusia kishte zgjedhur rrugë tjetër. Dhe Rusia kishte problemet e saj të brendshme të mëdha deri në vitin 2000, kështu që nga 90-ta deri në 2000 marrëdhëniet me Shqipërinë kanë qenë pothuajse inekzistente. Për kaluar në konkrete tani vim konkretisht. Putini dhe 6 vjet tjera. Ndërkohë, po themi, shefat e shqyqyr që është Merkeli dhe 4 vjet tjera, to tjerë ndrohen. Pra, kemi një figurë statike që ka një vizion, ka kohë, ka një vënd që i bindet për të bërë manovrat dhe veta geopolitike dhe shefa shtetës Sigurisht që ka për të bërë manovra politike në drejtim të Ballkanit dhe në vendet Ballkanit, duke qenë superfuqi. Tashmë, duke pasur interesa edhe politike edhe ekonomike, por sigurisht edhe disa rrënjë historike dhe afinitete të besimit fetar ortodoksike, kështu që ajo do t'jetë prezente ashtu siç është. Dhe ngjarjet e fundit e kanë vërtetuar këtë, edhe ngjarjet në Maltëzi, edhe në Maqedoni, më kupton, edhe në Rumani e Bullgari e kështu me radhë, që prezenca e Rusisë në mënyrë ose tjetrën do t'jetë krahasimi i Putinit dhe Malia, më dëgjon? Yes. Okej, yes. Krahasimi i Putinit që bën Krimea dhe Kosova, si e shikon ti, si do t'jetë roli i rusëve në pra i Rusisë putiniane në Ballkan dhe në historinë e Shqipërisë? Tori, para se të flasë për këtë, desha t'i drejtohem pak Kastriotit. Po. Do t'i them që radhë parë nuk fyë, pa ai tjetë më njëri, sepse... A fyë veti kur të mos merrem me analiza nga historia botërore, të vim në këtë. Ja, ajo është sugjerim, nuk është fyë. Vini etiketat. Kastriot, nuk të ndërhyra ke fol 2 orë. Ka mundësi mos ndërhysh kur të flasë, unë flit çfarë të duash. Ja pra, po i shtrembron ato. Më lejot mbaroj logjikën time, Kastriot, sepse nuk du ta ul nivelin për respekt të studios Arturit dhe dëgjuesve. Jem mësuar të etiketosh, edhe kur të dhamë përgjigjen e etiketimin së erdhi mirë. Nuk të etiketova fare, as kam punë me ty, po deshe, diskutojmë. Por du të them këte, për buzja që keni ju për emigracionin, është e turpshme, sepse emigracioni ka 27 vjetë, me ato, më letë baroj. Po që ti bëjmë tani, ti marim kamarierët, ti quajmë analist, në New York kamarierët, në Tiranë analist.
se si jam kamarier, se nuk e diti çfarë jam unë. Kam 27 vjet Ilir Demalia është botus, shkrimtar, por e Ilir, tani nuk ka problem, është një lloj keqësie, nuk di se kapi Kastriolli. Pa mleni më vëlla se i lash 2 orë të flasin ato dhe Po, nuk pra, fol. A keni respekt, ma dini që është dialogu më. Po merrni mësonin normat elementare të një dialogu. E pra, norma është që mos etiketosh, ti etiketove. Unë nuk etiketova, zotëri, më let flas, prap nuk më let flas. Po që të leo, të leo. Po jo më të më let flasë, se nuk jeti... Po ja, mëse të leo, jo, po mëse me ne Kastriolli është emisioni im, mëse vrit mene. Jo, më pra, të ludhem, Demalia. Po ndalosh njerëz të kontrolloj emisionin. Kaq. Dakor, faleminderit Demalia. Dakor, tani... Emigracioni është ai që ka 20-30 vjetë po bëhen, që mban Shqipërinë se për ndryshe do të përfundote si Kalkuta, dhe ti, dashur Kastriot, do të lypse në për rrugë, po nuk lypë sepse ndodhin ato që ndodhin Shqipni, dhe janë gjithë makinacionet dhe teoritë tuja konspirative që kanë pru këtë gjenje, sepse nuk ka shtetë drejtës se ti duhet ishe diku tjetër. Kaq. Da kanë qenë 11 vjetë vetë në emigracion, nuk ka asnjë lloj problemi. Kemi kuptim, nuk ka asnjë lloj emigrant bëhet analistëve. Po emigracioni po tani atë vendosun, atë GDP-s është nga emigracioni, ti vitur për atyre që fynë emigracionin. Tani mund të kthehemi në temë. Ka si për të ardhur ke Krimea. Po, Krimea, Kosova, Putini, Shqipëria. Po, Krimea, Kosova, Krimea, ajo ka qenë e Rusisë dhe ja dha Hurshovi, ja ktheu Ukrainës. Tashti e mori prap. Problemi është që Putini, çfarë do që të bëj, nuk e ka të humbur Ukrajinën. Ashtu si Serbët e kanë të humbur Kosovën. Tu po t'i gjoj që po bëni gjatë gjithë kohës politikën botërore, filloni nga Kina, ke Japonia, shkoni derin... Rofs Demalia, po... Problemi është... Ti bëj tëndën. Letë zbresim ke Balkani, letë zbresim ke Shqipëria. Po. Putini e shofin, rusët kanë qef figurat forta sepse kanë atë delirin e madhështisë së shtetit madh. Dhe Putini e ka shfrytzuar shumë bukur këtë dhe ka luajtur shumë bukur me këtë. Putini me oligarkinë e tij, me një grup vogël, ka kohë që po kontrollon median edhe pushtetin e tij dhe e ka të siguruar. Prandaj nuk ishte ai po ju ndërhyr aty në zgjedhjet amerikane. Ju e keni kujdes aty se ne jemi në rregull këtu. Ne s'ke sa argument këtu se ne sta lëviz gjë. Ai po do vën, shiko. Zgjedhjet amerikane, turi. Keni Rasha Gate, kanë ikur 3 titullarë, drejtori përgjithshëm i FBI-s, zëvendës drejtori FBI-s, këshilltari për sigurinë kombëtare, vetëm për çështjen me Putin. Demalia. Problemi është turi që në Amerikë ka ndodhur dhe është e vërtetë që ka pas interferenca të Putinit dhe qarkjeve ruse në zgjedhje. Dhe për këtë janë sot 13 vetë në akuzë dhe në hetim. Problemi është që Amerika ka kalu gjëra shumë të rënda dhe nuk përmbyset sistemi këtu sepse është sistemi i tillë dhe kultura e tillë që nuk nështrohet një popull si nështrohen popujt e lindjes që sot mbas 30 vjetësh të rrahjes diktaturave por rrëshqasin prap në autokrati drejt një diktature të re. Qartë. Jo është problemi. Tashi për sa i për Kosovës nuk mund t'i bëj gjë Kosovës Putini se sa i përket Shqipërisë, unë mendoj që Putini ka segmente që kanë hyrë, por nuk e kontrollon dot Ballkanin dhe nuk do ta kontrollojë dot Ballkanin. Për arsye se aty është vendos NATO tash. Dhe që të kontrollojë Ballkanin, a ka segmente? Ka, sigurisht. Ka segmente edhe në media, po të shohim kohët e fundit, janë shtuar artikujt, shkrimet në lidhje me Rusinë në një kohë që një periudhë gjatë kanë qenë fare tekura. Është bërë më interesante Rusia. Unë mendoj, ato le president, bëjeni bisedën më të thjeshtë, edhe mos tregoni akademizma e kush di më shumë enciklopedi, se nuk është orë leksioni, universitet. Faleminderit. Po, mendimi ju boni si tonë. Fullu prap, do të fus prap. Atë jo, po, Olci, po, ke drejt. Tani, dalim të punë e Krimes edhe e Kosovës. Tani, nga pikpamja e ligjit ndërkombëtar, por edhe e historisë, unë mendoj që rusët dhe Putini nuk është gabim kur thotë që në një farë mënyrë bashkimi i Krimes me Rusin është pak a shumë njësoj sikur shkëputja e Kosovës nga Jugoslavia. E para, si Krimea, si Kosova kanë qenë provincat turke. Krimea u mor nga Rusia me marrëveshjen e Kuçuk-Kainargjës në
vitin 1774, luftën ruso-turke. Kosova u morë në 1912-13 nga mbretëria sërbë-kroato-slovene me luftën balkanike turke. Mbretëria serbe, se mbretëria kroato-slovene është krijuar nga traktati Versajës. Pastaj, shkëputja e Kosovës nga Jugoslavia u bë pa miratimin e Këshillit të Sigurimit të OKB-s, sikur edhe marrja e Krimes nga Ukraina, nga Rusia u bë në të njëjtën mënyrë. Argumenti i Putinit, i cili se duhet të dim diçka, që Rusia dhe Putini është një lojtar i madh shahu. Rusia është një fuqi e madhe globale, e cila me Amerikën në veçanti mundohet që të luaj shah, ndjek pak a shumë logjikën që ka ndjekur gjithmonë Rusia si perandori në historinë e saj. Kur Putini ndërhyri në Gjeorgji në vitin 2008, në Abkhazi dhe në Oseti, që atëherë ai dha sinjal leadershipit shqiptar kosovar, që i tha, nëse ju do ta njihni Abkhazin me Osetin e Jugut, unë do t'ju njoh ju. E njëjta gjë ndodhi kur hyri në Krime. Problemi i tha, do të thënë, ta përkthejmë të i tha leadershipit kosovar, Kosovës, të Republikës Kosovës, që në qoftë se ju njihni këto aneksimet, ta përkthejmë pakun, edhe unë do t'ju njoh ju. Këto aneksimet e dy shteteve, dy mini shteteve apo mini provincave me majorancë ruse në Gjeorgji, pra që të dini kundër vullnetit të Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe të Brukselit, atëherë po dy këtë unë do t'ju njoh ju. Çfarë do të thonë kjo? Do më thënë, që heqën juve nga ata që ju krijuan, që ti të njohësh këto dy parcelat e mia, se unë do të njoh ty. Bariu në armatosur juve qenjë dhe... E paraqit si në mënyrë shumë pacifiste, për kjo është kurs politik i dorës parë. Apo së? Tani puna... Apo për humor. Ska tema juridik. Jo, po them se çka ka thënë Rusia. Më regu, mire ka bërë ai në vetëm. Por puna është kështu që leadershipi i Prishtinës dhe i Tiranës janë vasal të Washingtonit dhe Shqipëria në kohën e Bashkimit Sovjetik një satelit, jo të bëhemi të pavarur, po si të pavarur. Dhe në qoftë se në kohën e Bashkimit, a mund të flas lutem? Po fol pra po thua me Putinin e i pavarur, me Amerikën e vasal. Në qoftë se në kohën e Stalinit Shqipëria ishte një satelit sovjetik, sot Shqipëria është një satelit i NATO-s dhe i Amerikës. Dhe udhëheqja jonë, për shembull Hashim Thaçi nuk guxon dot që të ikë në Moskë, edhe të bëj marrëveshje me Putinin, e ti thot Putinit, okej, unë po e njoh Krimen, ti hishe veton tënde në OKB dhe do ta influencoj Putini edhe Kinën dhe Kosova nuk do të ngeli në nivelin e Nagorno-Karabakut apo të Kipros turke, po do bëhet një vend që do njihet ndërkombëtarisht, se problemi që kemi ne sot shqiptar... 120 shtete që e njohin më shumë, që e 30 shtete. E më këto 130 që njohin Kosovën, po shumica janë kështu më Republika Bananesh edhe Evropa Perëndimore. Po pra, Evropa Perëndimore me Amerikën, më fal, ke gjithë Amerikën Latine që nuk e njeh, ke shumicën e Afrikën që nuk e njeh. Për pasë të kaloj publicitetin them, e kujti plasi. Publicitet. Jo, publicitet. Ma predhe. Detajet të reja nga vdekja tragjike e biznesmenit rus Nikolaj Glushkov, i njohur ndryshe edhe si armiku i Putin. Ai u gjeti vdekur në banesën e tij me shenja të dukshme të mbytjes në qafë dhe hetimet e para u përqendruan në dyshimet për vrasje. Kjo edhe lidhur me aktualitetin, pasi ngjarja ndodhi fill pas helmimit të ish agentit rus dhe vajzës së tij në Britani. Sot Daily Mail zbulon të vërtetën e natës së fundit të armikut të Putin. Në banesën e tij, kaluar në shoqërinë të dashurit të tij 20 vjeçar, identifikuar vetëm me emrin Denis. Një mik i viktimës ka thënë se partneri i zotit Glushkov ishte po nga Rusia e me të kishte lidhje prej disa kohësh. Ai ishte në shtëpi së bashku me të natën kur ndodhi ngjarja, ndërkohë që në mëngjes u gjeti pa jetë prej vajzës së tij Natalia. Biznesmeni 68 vjeçar u gjeti vdekur një javë më parë në banesën e marrë me qira në New Malden, në jug të Londrës. Vajza e tij Natalia po ashtu mësohet se e kishte vizituar natën e krimit. Policia fillimisht e trajtoi vdekjen e tij si të pashpjeguar, por nisi një hetim vrasjeje pasi zbuloi se ai kishte shenja të mbytjes në qafë. Aktualisht po hetohet edhe për një vdekje pas një aksidenti në një raport seksual, ndonjë lloj seksi në të cilën diçka shkoi keq. Oficerët kanë thënë se në shtëpi nuk janë gjetur shenja dhune, hapi me forcë derës apo diçka e ngjashme që të bën të dyshosh për një dhunim të tij.
Glushkov ishte një bashkëpunëtor i Boris Berezovskit, një oligark rus dhe kritik i Kremlinit, i cili vdiq në rrethana të diskutueshme në vitin 2013. Glushkov, 68 vjeç, u gjeti vdekur në shtëpinë e tij në jug të Londrës të hënën e kaluar. Vdekja erdhi një javë pasi ish spiuni rus Sergej Skripal dhe vajza e tij Julia mbetën të sëmurë rënd nga një helmim i agjentëve nervor në qytetin Salisbury. Policia thot në këtë fazë nuk ka asgjë për të dyshuar se mund të ketë ndonjë lidhje me vrasjet në tentativë në Salisbury. As në një provë që Glushkov ishte helmuar. Ata thonë se hetuesit e antiterrorizmit po udhëheqin rastin për shkak të shoqatave që Glushkov besohet të ketë pasur. Rikthehemi në 360 gradë, praktikisht sapo pat një ndërkallje ku në vigjilje, pra ndërkohë që ishin zgjedhjet presidenciale, ndodhen dy gjëra të rënda, pra një ish agent rus bashkë me të vajzën e tij u helmua me gaz nervin. Gazi nervin është një gaz të merrësisht vrasës dhe fatal, por është në përdorim vetëm të ushtrisë. Në këtë rast, ky lloj gazi ishte në përdorim është i përcaktuar që është në përdorim të ushtrisë ruse. Pra, është një gaz i cili mund dalë vetëm me autorizim shumë të madh, shumë nga lart. Pra, Theresa May, kryeministre britanike, do ta shohim në ndërkallje të mëtejshme, ka akuzuar drejt për përgjegjësi presidentin Putin. Nga ana tjetër, paralelisht me këtë, një vrasje të një kundërshtari politik dhe një miku të Berezovskit, një ish oligarku dhe ky vdekur në rrethana misterioze. Pra, ajo gjë që shqetëson është se perandoria e re ruse, apo themi kjo superfuqi e re ruse, por i kthen me këto hakmarrje apo me këto likuidime të cilat shkojnë të gjithë vektorët e dyshimit shkojnë ke Kremlini apo ke Putini, regjimin e luftës ftohtë. Dilema është, jemi praktikisht de facto në luftë të ftohtë. 23 diplomat rus u përzun nga Londra në mënyrë reciproke, 23 të tjerë u përzun nga Moska, 23 diplomat britanik. Pra, kjo gjë nuk ka ndodhur përveç se përpara viteve 90, kur diplomatët akuzoheshin për agent, për agentur. Tani, në mes kësaj lufte të ftohtë de facto, perëndimi dhe lindja, tani një lindje shumë e fortë, një Putin shumë i fortë dhe një perëndim i shqetësuar. Zakonisht antenat e shqetësimit apo vibrimin e shqetësimit kryesisht të parët e japin britanikët, sepse janë gjithmonë një para, kjo dihet. Si thua, Britania vazhdon instiktin e vetë perandorak. Jasë zhju, të ndërpreva. Shqipëria në mes të një lufte të ftohtë. Shqipëria është në mesin e një lufte të ftohtë. Përveç hallëve tjera që kanë shqiptarë përveç hallëve tjera dhe fajtor. Që nuk janë pak. Dhe fajtor për këtë janë dy superfuqit që përplasen, Amerika me Rusin. Por Shqipëria, ashtu sikur Malizi, Rumania, Macedonia me sjelljen e Zaevit dhe me rrëzimin me hile të Gruevskit në Macedoni, në një farë mënyre është futur në mëngën e NATO-s. Shqipëria nuk ka më pavarësi në politikën e saj të jashtme, dhe ne sot duam apo nuk duam jemi bërë pjesë e NATO-s dhe Allahu na rujt se në rast lufte botërore, Shqipëria do të bëhet target e raketave ruse. Tani, rasti i helmimit të agentit Sergej Skripal, që britanikët kanë deklaruar në ditët e fundit, është refuzuar nga Rusia. Rusia ka thënë që gazin për të cilin ata akuzojnë që e posedon vetëm Rusia, Novichokun, rusët kanë treguar që këtë lloj gazi e kanë edhe disa vende të Evropës lindore, sikur Çekia, Polonia, dhe është prodhuar edhe në një laborator ushtarak në Britaninë e Madhe. Numër 1. Numër 2 është që... Pra do bënë konspiracioni pastër. E kanë vrarë britanikët dhe akuzojnë rusët. Rusët deri në këtë moment janë duke i kërkuar britanikëve, i thonë, na jepni fakte dhe ne jemi të gatshëm që të marrim masa. Problemi është që edhe Theresa May, nuk është pak si koincidencë se këto janë agent që kanë lidhje me shërbime sekrete ruse. Lideri i opozitës në 2006, po në Londër, aktor filmi. Lideri i opozitës britanike
ka kërkuar në parlament, i ka kërkuar Theresa May, i ka thënë, na trego fakte që janë rusët pas kësaj. Janë një fakta themon. Sepse një minut, dyshimi, në fakt që shoqëria civile britanike ka, dhe shumë në perëndim kanë, është që kjo puna e gazit që po përdorin britanikët tani me Rusin, është pjesë e luftës psikologjike dhe asaj që quhet fake news që perëndimi e bën në çdo 2-3 vite. Një minut, se kam qenë me zotin Hajdaraga në vitin 2003 në studion e Blendi Fevziut. Ka patur agjentur ruse në Britani. Saddam Husseini, mos më ndërprit lutem. Mos më ndërprit. Jo, po ti po thua sikur s'ka pasur agjentur ruse. A do më lështa? Nuk thash këtë, po thua gjë tjetër, nuk po them. Është paranoid Britanikët, e kuptova unë çfarë. Po thua gjë tjetër, më fal ta mbaroj. I po thua që kanë vrarë Britanikët. Hajdaraga në 2003, kur zoti Hajdaraga thoshte në studio që Saddam Husseini ka armë kimike, dhe unë thoja që nuk ka, dhe perëndimi e bën këtë në mënyrë të vazhdueshme. Është pjesë e politikës së tij që gënjeu për Libin kur hyri dhe e çoi në epokën e Gurit dhe e dogji vendin. Gënjeu për Irakun, po gënjen tani për Rusin. Dhe puna është pse duhet të vrasi Putini një ish agentin e vet, i cili ka qenë në burg në Rusi, dhe kur Rusia bëri marrëveshje me amerikanët, e liroi dhe bën shkëmbim me agentin. Se duhet ta vrasi fare thjesht. Putini doli edhe në media dhe i tha amerikanëve dhe britanikëve, tha, unë para zgjedhjeve tha nuk duhet kisha, nuk do bëja kurrë diçka të tillë. E para. E dyta është që ne sot kemi një luftë shumë të madhe gjeopolitike që po bëhet ndërmjet Rusisë dhe Amerikës. Dhe kjo luftë ne duhet ta themi për opinionin publik shqiptar dhe për politikanët. Është një luftë aq e rrezikshme sa që rrezikon globin. Se nëse amerikanët shkojnë në luftë kundër rusëve, do të shkatrohet planeti ynë. Kjo është histori e vjetër. Dhe kjo është histori e vjetër. Kur kjo nuk ndodhi në vitet 60-70, se ndodhi tani. Dhe puna është që politika amerikane që nga viti 1991 ka qenë politikë militariste agresive që ka shkatruar me 10 vende në lidhjen e mesme. Po kujtoj auditorit edhe dëgjuesve që është rasti i dytë që në Londër, në Britaninë e Madhe ndodh një vrasje politike. Mos harroni rastin e Aleksandr Litvinenko, i cili është elmuar me polonium. Edhe u pranua, aq sa u shkëmbyen pastaj edhe informacionet përkatëse, ishin bërë shërbime sekrete ruse. Një personi i cili kishte filluar të botonte histori dhe dokumente mbi çfarë? Mbi marrëdhëniet e Putinit me çeçenët e Ramazan Kadyrovit. E ka lexuar atë libër dhe është një akuzat më të forta kundër Putinit. Dhe prandaj atentatin e tmeshëm. Mos harrojmë. Kazus Beli pa shkaku i luftës, një atentat që ndodhi në Moskë. Mos harroni pastaj që Putini vjen nga një makineri e KGB-s. Dhe gjatë këtyre viteve janë një sër vrasjesh dhe burgosjesh politike, jo vetëm të kundërshtarëve, por edhe të personalitetet tjera. Lufta ftohtë Shqipëria në mes. Pra, këto janë armët edhe themir. Armët e luftës së ftohtë. Kemi hyrë tashmë në atë që me të drejtë po e quajnë lufta e dytë e ftohtë. Çfarë mjetesh përdor? Nuk është lufta e ftohtë, por mua është lufta e nxehtë. Jo, s'është lufta e nxehtë. Rreth kufive lufta e ftohtë prandaj quhet e ftohtë. Është ulët ta mbyll. Vetëm ndihmoj pak bisedën. Ta mbyll. Cilat janë armët e luftës së ftohtë? Presionet ekonomike, presionet diplomatike, spionazhi, eliminimi fizik, apo të gjitha këto. Të gjitha këto kanë filluar të përdoren. Të përdoren nga makineria ruse, normale, sepse ajo kërkon të jetë prezente me të gjitha format e saj kudo, edhe në Ballkan. Kontakti i parë midis rusëve dhe shqiptarëve ka qenë para luftrave napoleoniane, kur ata morën 5 ishujt jonian dhe dora dorës Rusia gjithmonë, nuk jam dakord me ato që tha Piroja Çpari, se nuk do të bëj debat, po gjithmonë Rusia ka mbajtur anën e popujve ortodoks dhe popujve slav në të gjitha marrëveshjet. Dhe po të ishte për Rusin, Rusia ishte e gatshme që të gjitha tokat shqiptare të shqyeshin nga vendet fqinje të Shqipërisë, ashtu si një pjesë e madhe e tyre u shqyqohet që the një të vërtetë që gjithë unë shumë pak. Mbas luftrave ballkanike, dihet se çfarë ndodhi me gjysmat e territoreve shqiptar, që mendimin e protektorit kryesor të fuqive të vogla ballkanike që luftuan. Po si sa Austro-Hungaria nuk ekziston në Shqipëri sot.
Po, tashi, Sazonovi vetë, ministri jashtëm rusë, që ja kam botuar në kujtimet, tregon se është libri parë që fletë se qa ka ndodhur në konferencën në Shqipë, se qa ka ndodhur në konferencën ambasadorëve në Londër. A i tregon që 2 herë nga Austro-Hungarezët i shpallur luftë botërore rusëve, në qoftë se serbët nuk lëshonin Durrësit dhe ndërprer punimet njavë, se është një marrëveshje e rëndësishme ndërkombëtare për shqiptarët dhe ne nuk dim se është pa protokoll, çka ka ndodhur atje. Kur ka mbaruar, janë shpallur vetëm 3 pika. Po më lërë më uruar çfarë. Po është botuar zotri tani. Po është botuar libri parë thash më uruar. Si pari, më është botuar që në kohën e Enver Hoxhës, më bajtë Erben Putoja e mori. Protokollin e konferencës. Jo, qa ka ndodhur brenda në konferencë. Nuk ka asë një histori, ma. Për është bëtuar protokollin. Po mirë më dakord, ti e di vetëm ti e di. Për është këtu më e ke. Dhe njerë tjetër, këto shtë nuk e sotshme Shqipëria në mes. Ta që midis, po do vazhdojmë më burë, më lërë të flasë më 5 minuta, më burë të flasë. Po mi më ti thuat pa vërtet e tua se është bëtuar protokolli konferencës në Londër. Këto që po themon që desh ka pasur fillimi luftës parë botërore për Durrësin dhe njerë. Po lezo kujtimet më të Sazonovi, më zotëri. Dhe njerë për Shkodrën, ku është vën vjekuqe prapë dhe Sazonovi ka vajtur në Shën Peterburg, ka marrë nga cari, përsëri do më thënë, si do vazhdojmë ledha, sepse na ka vënë vine kuqe. Pra për tokat shqiptare, është që thot juve, që Austro-Hungaria ka qenë protektore e parë që na mbrojti, dhe sot në këtë rol të popive gjermanik, që ka mbrojtur interesat e shqiptarëve shekullin e kaluar, ka dalë fuqimisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Jahudin, të cilët zhvilluan dhe luftën në Kosovë. Tashi, përsa i përket ndarjes së Ballkanit, Ballkani pak a shumë është ndarë. Do të ketë një krijim të një organizimi konfederate mbi bazën e qytetërimit musliman nga Bosnja, Sanxhaku që mund të hiqet Serbisë, më lërë më borë qartë. Po kalifati po kalifat më është në rregull, më lërë. Amerika do kalifat. Kjo quhet Latinia dhe ka formën e një arku shigjete muslimane dhe quhet ark shigjeta muslimane ballkanike ose Latinia. Pse quhet Latini? Ky është skenari pari madh i amerikanëve që duan të bëjnë amerikanë. Dhe quhet Latinia sepse jemi të vetmet popull musliman në Ballkan që shkruajmë me gërma latine. Kjo është arsyeja. Skenari i dytë është organizimi Kosovë, Malizi, Maqedoni, Shqipëri, Çamëri, deri në gjirin e Artës në Ambraki. Brenda kalifatit. Dhe sa për djeni, edhe Çamëria është zgjidhur. Greqia u dalëshoi apasapi me disa masa që do ndiqen këto shumë shpejt. Janë paguar 82 miliard euro që Çamëria të lëshohet. Dhe dihet që tokat në Çamëri nuk janë privatizuar, po janë lënë me qira. Dhe problem është vetëm Mishulli i Korfuzit, sepse Britania dhe buri bashkëshorë të Mbretëreshës nuk është dakord për Korfuzin. Unë nuk kam makinën e... Po dakord, se kur i them unë 10 vjetë para, pasaj kur dalin gjithë bëjnë analiza. Te javi pak zojtë prifti? Po s'kam baruar, unë as pas 2 minuta s'kam fjallë. Qo se ke frikë nga to që të mund mos mëftohë, Artur? Kusha që kam frikë? Po se s'më le më të flasë? Se kam frikë, po të gjoj. Tashi, edhe majtë qik regull tu tashi, se loj. Nuk jam polici dobet. Po mirë mos, do të të gjatë se si dini nuk me dhe polici, nuk jam Tashi, kjo është pastaj... Pasho me ndonë, ashtu e di. Ky skenari dytë quhet Aleksandri. Sepse janë paka shumë tokat që dikuri ka kontroluar Filipi i Maqedonisë, babaj Aleksandrit të Madh. Varianti tretë është... Po kjo Aleksandria se janë shefne? Shqipëria etnike, është varianti tretë, skenari i tretë. Ku do jetë Kosovë, Maqedonia, ndoshta Maqedonia perëndimore, Malizi dhe Çamëria. Jo më kot një nga diplomatët më të fortë që ka Amerika, që është ai buldozeri që i thonë, ka ardhur tashi ambasador Maqedonisë. Maqedonia do jetë, është një nga pikat më kyçe e cila mund të ketë dhe ajo 3 skenarë, se si mund zgjidhet çështja e Maqedonisë në këtë kuadër të madh. Edhe gjithë këto skenarë që thua ti, Putini si do ndikojë? Tashi Putini këtë e ka lëshuar, ka marrë fund, në 2033 ka rënë dakord që kjo të krijohet. Po kjo mund të krijohet edhe më përpara. Tashi të gjitha oboret në Ballkan do rregullohen. Turqia synohet nga perëndimi të ndahet në 3 shtete, në Kurdistan, Turqitë zezë dhe Turqitë bardhë. Turqia e zezë do të ketë kryeqytet Ankaran dhe do jetë me popujt turkmen.
Turqia e Bardhë do ketë kryeqytet Stambollin dhe do dominohet nga popujt Ballkanat, popujt e Bardhë dhe quhet Turqia e Bardhë. Por kjo do të marrë shumë ishuj nga Egjeu, ku ka naftë, dhe janë mbyllur dhe pazaret e naftës të Turqisë me 6 motrat e Teksasit, ose me kompanitë e Rockefellerit dhe me kompaninë ExxonMobil. Dhe Turqia merr 8% të dividendit. Njëkohësisht Turqia do marrë atë që quhet strakia turke në perëndim, që vjen deri në Aleksandropoulos dhe në Xanthi. Këtë se nuk të ndjek dot. Duhet vënë harta, duhet... Ska rëndësi, është shumë e thjesht, të gjithë e kuptojnë se çfarë dua të them. Gjithë jo, xham se... Ashtu, tashi, gjithë problemi i Erdoganit ishte se Erdogani ka rënë dakord me këto plane. Por Erdogani kërkonte që të fillonte nga kjo, pra Turqia të marrë një ishuj dhe detin e gjë. Ne si shqiptar të qetë. Është ky skenari... Do rregullohen kufijtë e Ballkanit. Do rregullohen. Të gjitha gardat do rregullohen. Pra, Putin nuk dikon dot. Putin nuk dikon dot në çështjen shqiptare dhe nuk është se e vërteta që thot Tolsi, që dhe që është mendimi këtu në përgjithësi nga fryma e bisedës, që Rusia dhe Amerika janë në një luftë të nxehtë, jo, janë në një detant. Heqja e Tillersonit ishte për shkak se ai ishte përfaqësuesi i kompanive të naftës që kanë interes për konflikt në lindjen e mesme me Rusinë. Tillersoni, për ata që nuk e din, ish ministri i jashtëm amerikan. Ndërsa Trumpi mendon të rregullojë gjërat. Siria është rimlant. Dhe aty ku ka ndryrë Amerika në Atlant, në Ukrainë, në Gjeorgji, dhe në vendet e tjera ku dikur ka qenë perandoria kazare, ata që dinë e kuptojnë se çfarë dua të them, mund të jenë të pakët. Kazaria, gjithë fronti Kazarisë është sot në luftë me Rusinë. Ka 10 shekuj që janë në luftë. Dhe aty ka konflikt, sepse Rusia nuk del dot... Nuk e ndjekin do të fillim kështu, me qëtësi. Pjesë, do e prifti. Unë do të kam nga një... Adhe, lufta të tonë Shqipëria në mes. Andrej, mua ma në shkalove. Po la flasë, s'ka gjë. Zotrinja dhe për herë të parë, më falë. Po të luda, ty të kam mikun e emisionit, tje gjithmonë. Beba tani, të ludhem. Unë do të flasë me një mënyrë tjetër. Dhe një emision vetëm me Arturin të Kastriota, dilnim të dy bashkë. Që të tali më të themi që Amerika kënë të bëj kalifat në Balkan. Që të themi? Unë do flasë me një mënyrë tjetër në mënyrë që të bëjmë dhe debat, po dhe të shprejë mendimet tona se mund t'i kemi të ndryshme. Nuk e ke lezuar Huntingtonin ti? Gjithë politika amerikane Huntingtoniane është, po se ke kuptuar test diazja nga politika amerikane. Dakor, po, do i prifti. Ka një... Jo, mos është e lufta e ftohtë. Po, jo, është dhe Shqipëria në mes. Tani këtu dua të rinë, sepse njerëzit çojnë mesazhe më thonë nuk po kuptojmë aktualitetin e situatës. Aktualiteti është shumë. Çfarë kuptojnë Turi, ato janë para dhomat e Bushit e atij, Trumpit të Putinit. Bushi s'është më, po të Trumpi dhe nga Obama, po. Ato pas kanë gjithë planet deri në vitin 3000, a kuptosh? To e pak zëri se nuk dëgjoj, po. Ore, kuptosh po bëhet ato paraqesin planet deri në vitin 3000 më burr. Futo më çash Ballkani, çash Shqipëria, ç'a mund bëj Rusia? Fol për vete më burr, ngele duke dhënë mend. Fol për vete më burr. Gjithë ato argumenti. Mund ta them, mund ta them që ti pas ke vlerë. Po ne mos kam nevojë për mësime, un fol, jep mendimin tënd. Unë s'merrem me ty fare se çfarë thua. Për Shqipërinë. Të gjithë do të shkritika. Fol për vete tënde. Edhe ato që janë ke paradhoma e Trumpit e Putinit nuk i din këto gjëra ti. Po fol më për vete tënde, unë i di se me punë merrem, me konspiracion merrem. Po s'lezove libra konspiracioni s'ke si ti dish. Po, ja keni lujt zotin Shqipënisë me teoritë konspirative. Po gjithë bota konspiracionës, çfarë është? Po. Ja dhe unë po t'i them një llaf Turit në veç konspiracionës. Dakord, më zotri, dakord, të drejta jote, la, shumë e noti. Dakord, do i prifti. Unë e mendoj kështu. Ka një problem me opinionin publik në Shqipëri, me atë që ai mendon realisht dhe me atë që thuhet nëpër media. Është e vërtet që shumica e popullatës shqiptare është pro-amerikane, sidomos pas viteve 90. Edhe është e vërtet që me ndryshimin e sistemit, edhe me arritjen e marrëveshjes në Reykjavik, për rënien dhe duke u bërë glasnosti edhe ajo pjesa tjetër me Gorbachevin, ata u tërhoqën, Rusia u tërhoq. Edhe e tha që kjo lojshau është e humbur dhe u prish. Por ama kërkoi disa kushte nga perëndimi, i cili perëndimi ja realizoi deri në një farmase deri kur ishte Clintoni. Pas Clintonit nuk ka pasur më marrëveshje. Dhe kjo ka ndodhur për fajt të dyjave. Mendoj unë. Kush është fajt? Për Shqipërinë. Për Shqipërinë. Cilat kushte mund të ketë kërkuar Rusia
Kushtet ishte kështu që Rusia me prishi tratatet e Varshavës, të roqi trupat tratatet e Varshavës në NATO. Me kushtet mos futeshin këto dhe Amerikat mos çonte trupa edhe ashtu armatime në vendet e saj. Këto kushte nuk i ka respektuar Perëndimi, nuk ka rënë dakord. Deri në moment nuk ka rënë dakord, kështu që nisi që në atë moment nisi problemi edhe u ravizua gjeopolitika amerikane dhe ruse. Por ndodhi një problem tjetër i ri. Ndodhën sepse gjithmonë politika është si pasojë e problemeve ekonomike. Lindi Bashkimi Evropian, i fortë, i fuqishëm, i cili kërkonte tregun e vet. Lindi Kina, e fuqishme, që sot ka një GDP gjysmë Amerikës, gati 8 trilion dollar. Si është raporti GDP-s Kinës me Federatën Ruse? GDP-ja Federata Ruse ka 1.4 trilion, Kina ka 8 trilion dollar dhe gati sa Amerika ka rreth 16 trilion, do më thënë sa gjysma. I thënë ekonomikisht, Kina shumë e fuqishme. 4 herë, 5 herë me fuqishme së Rusia. Pavarësisht se niveli për per capita e ka tullet, dhe Rusia ka rreth 8.000 dollar për frym, Kina ka rreth 1.000, Kina nga ana fuqisë është ashtu. Si volum është shumë i madh. Atëherë kanë dalë dhe problemet e gjeopolitikës tjetër, sepse po ndryshojnë raportet ekonomike. Po ta shikojmë tani, ardhja e Trumpit nuk është e rastësishme, sepse Amerika është në vështirësi ekonomike. Pse është në vështirësi ekonomike? Është në vështirësi ekonomike sepse nuk i shiten ato materiale dhe eksportet e veta. E vetme gjë që i shitet janë armët. Edhe prandaj po lufton. Po Rusia çfarë? Po kështu, edhe Rusia dihet që Amerika deri tani ka qenë superfuqi ekonomike. Problemi është që tani Amerika është në vështirësi sepse Çfarë thua ka qenë superfuqi ekonomike? Nuk është më? Mbetet superfuqi ekonomike, por problemi ka një problem të madh kontradiktor me borxhin e madh që i ka të brendshëm. Po borxhin e kanë dollar ajo, nesër $8 dollarë. Tash vetëm vend që ka borxhin në vetë. E kanë fjalën për gjeopolitikën. Një pyetje kam. Flasim se gjithmonë kemi tendencë flasim për një gjë të madhe. Vijat e forcës të përplasjes. Je dakord që ka një luftë thotë? Apo jemi atë një thotë Çako që jo, janë në detant. Në momentin kur... Kur e thonë të dy palët që ka atëre, si ta mojmë ne, të dy palët tonë që ka luftë. Ka së një minutë. Që në momenti kur Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian thyen ato marrëveshje që bën me ish Bashkimin Sovjetik, duke me fjalë, sipas pretekstit që me që Rusia po militarizohet, do të bëjmë të gjëra, ato morën në mënyrë jo të rregullt, sipas marrëveshjes, gjithë vendet e Europës i futen në BE. Apo jo? Më kërkonin të fusin dhe Armeninë... Dhe fusin dhe Armeninë, por nuk u fut. Që në atë moment Rusia e pa veten të fyer, të ofenduar në kuptimin... Edhe të rrethuar. Do marrë shtete nga i bori i dikushëm... Që në këtë moment, geopolitike e Putinit ndryshoj. Edhe tha që derisa këta po më luftojnë mua dhe unë do masa mbrojtëse. Rusia ndihet e tradhtuar nga Amerika, sepse ka patur një marrëveshje ndërmjet Gorbachevit dhe Bushit plak. Marrëveshja ishte që NATO nuk do kalonte në Evropën lindore, ndërsa argumenti që kanë gjeostrategjistët rus është që ne i kemi raketat në kufit tanë. Ne nuk i kemi jashtë. Dhe ky është problemi që po e bën. Dakor, se tu ka një problem. Dakor, duket sikur do më ne pozitëm... Tani hym ke Shqipëria. Jo, se kam një problem. Ne duket sikur pozitëm për rikëtje madhe. Pra, do në sikur këtu jemi diku në Kombët e Bashkuara, po themi kush ka drejt një gjyqje kombëtare Rusia apo Perëndimi. Po, faleminderit. Problemi është që edhe do këtu është janë avokatët e palës ruse dhe avokatët e palës amerikane. Ulam ka amerikanët vetë. Tani, problemi është interesat e Shqipërisë. Ne jemi në NATO, ne kemi interesat e Shqipërisë. Nuk ta them dhe me një frasë. Shiko, para 6 muajve, NATO gjë shumë interesante. Para 6 muajve, bën një stërvitje NATO-ja. Dhe ushtarët bulgarë dhe oficerët bulgarë, pjesëmarrën në stërvitje, dhe u vunë qëllimisht në ato targetet ku do shënoheshin, u vunë në simbole ruse. Simbole ushtarake ruse. Ku bë kjo? Stërvitja është bërë në Rumani. Gushtin e kaluar, diçka e tillë. Tani, ushtarët bulgarë dhe oficerët bulgarë refuzuan, thanë, ne nuk qëllojmë se rusët i kemi historikisht vëllezër. Që këtu mbaroj kufiri NATO-s, të ardhin kufiri me Maqedoninë. Iku Bullgaria nga NATO. Tani, në vitin 2014 dhe këtu mund të ndrysh. Pika nevralgjike në Ballkan është nishi. Për nishin luftohet. Kush do kap nishin? Në nish
ikin të gjitha rrugët. Në 2014, në veri, në lindje, në perëndim, dhe prandaj zemra e Ballkanit dhe prandaj rusët kanë ngritur bazë ushtarake. Në 2014, në Shqipëri. Ka bazë ushtarake në Nish? Rusët, po. Ka bazë. Ruse? Nuk është bazë ushtarake. Bazë ushtarake shpionazhit. Duhet të korrigjojë të gjithëve. Është qendër humanitare, sikur kryqëzimi. E mirë, qendër humanitare. Mbaroj që pas 15 vjetësh Nishi do jetë betejë e madhe, kush do ta kapë. Ne kemi një problem të madh. Gënjehet shumë për Rusinë thuhet që ka ndërhyrë në zgjedhjet amerikane. Çka ka bërë Rusia? Mirë, më mos e devijon tepër, jemi te Shqipëria se. Dgjoj çka ka bërë për zgjedhjet amerikane. Ta them unë, ka ndërhyrë në favor të Putinit. Unë ka përkthyr librin e Trumpit tash. Shiko, prit më dëgjoj. E di mirë unë këtë gjë, më dëgjoj, e thot ka pranuar vetë Trumpi. Një javë mbasi Donald Junior takovi përfaqësuesi të Putinit. E mbyll ti. Një javë më mbrapa, Wikileaks-i kanë nxjerrë gjithë emailët e Hillary Clintonit. Dhe atyra populariteti. Jo, flet për emailët e Hillary Clintonit që kanë dalë nga një javë mbas takimit Donald Junior. Kjo është e vërtet. Emailët e kandidatës për presidente kanë dalë nga çështja shtrohet. Për këta po e thot, ka qenë Trumpi në takim apo s'ka qenë? Sepse Trumpi rrezikon impeachment për këtë. Nëse ka qenë takim, ka gënjur. Po, dhe Maria. Do ka dhënë publicitet. Fal, çka ka të drejtë. Atore, po jam në kohë librit, Trumpi po të ketë pranu që ka djeni për ndërhyrje në Rusë, ajo automatikisht. Jo, se ka pranu asnjëherë. Automatikisht nuk rri 24 orë nuk rri në shtëpi bardh. Ku e thot, ma thua, ku e thot që e ka pranuar? Po ti se e ka pranuar Trumpi tash. E ke lexuar? Ja, po ku e ka thot? Ja, ku e ka? Trumpi asgjë se pranon. Nuk e pranon. Asnjëherë. Nuk e pranon për thot. E kam redaktuar librin, e di përmend. Ai po e pranoi do të japi dorë që do të largohet. Ore zotri. Ore zotri tash. Un duket falni po turi. Biseda. Po vazhdo. Biseda po devijohet, e thash dhe një herë, ndoshta jam gabim, po ne po diskutojmë sikur çdo ditë në tavolinën e Trumpit dhe të Kelsinit zarfi parë që vehet është Shqipëria. Nuk e tha një dhe Maria, pse na sulmon? Ne po diskutojmë. Ojdi, mos na sulmon. Tani ka i problem dhe Maria. Ka i problem. Ne vërtet jemi një vend i vogël, por nuk do thotë që neve kemi inferioritet. Një minutë, tani se kam. Jo, edhe Ballkan puri nuk jemi faktor. Dhe Maria, një minutë, falë, më sulmove mua. Tani dëgjoj. Një sekond. Ne nuk kemi pse kemi komplekse inferioriteti për të trajtuar temat e mëdha sepse jemi një vend i vogël. Lufta botërore ka filluar në vogël, nuk do shqiptare. Ti je mëndërisht inferior. E dyta, tema e misionit lidhet zgjedhja e Putin, lufta thotë Shqipëria në mes. Pra praktikisht ne si shqiptarë kemi drejt të analizojmë si reagon bota e madhe ndaj nesh. Olsi thot të vej thaci ke Putini e ndalon Amerika. Një portal, një sekundë se nuk digjoj, një portal Mother Jones botoj një investigim, real, fake, gjysëm real, gjysëm fake, dhe këtu është bërnami. Pra këtu kryohen prishe balancat politike për një fjallë që të vjen nga Amerika. Si mos jemi ne të bëmë në E di cila që gjeja më komike, gjeja më komike ishte, ky Mother Jonesi tani, mirë për investigim, po ky tha, Kryeministri Rama tha që lufton kundër ndikimit rus. Por prit një minutë. Shiko, Kryeministri Rama ka një gjë. Është i vetmi kryeministër në historinë e vendeve të NATO-s, ka një rekord shumë çuditshëm. I vetmi kryeministër që ka një vëlla rus. Vëlla baba i tij ka qenë i martuar, është e vërtetë. Ne tharë tu çani. Është i vetmi kryeministër. Deklarata e Theresa May mbi hapat kundër Rusisë. Pikat kryesore. Britania e Madhe arriti në përfundimin se ishte shumë e mundshme që Rusia ishte përgjegjëse për sulmin helmues që tronditi Britaninë e Madhe në zemër të saj në Londër. Ose ai ishte sulmi drejt për drejt kundër Britanisë, ose Rusia kishte humbur kontrollin në një agjenti me grada të larta ushtarake që veproi në territorin britanik.
Përgjigja e Moskës tregoi për çmim të plotë për seriozitetin e ngjarjeve. Shteti rus veproi me sarkazëm dhe përbuzje mbi akuzat për vrasjen në tentativë të Sergej Skripal dhe vajzës së tij, duke kërcënuar jetën e shtetasve të Britanisë së Madhe. Përfshirë këtu hetuesi Nick Bailey, policku i fundit, i përfshirë në incidentin e rëndë. Përdorimi i paligjshëm i forcës nga Rusia kundër Mbretërisë së Bashkuar ndjek një model të mirë formuar të agresionit të drejtë për drejtë kundër Mbretërisë së Bashkuar. Mbretëria e Bashkuar duhet të bashkohet me aleatët për të mbrojtur sigurinë, për të mbrojtur vlerat e tyre dhe për të dërguar një mesazh të qartë ndaj Moskës zyrtare. Britania e Madhe po përjashton 23 diplomatë rusë që besohet të jenë oficer të padeklaruar të inteligjencës ruse. Ata kanë një javë kohë për të larguar. Ky është dëbimi më i madh i një kohshëm në 30 vitet e fundit. Aktivitetet e inteligjencës ruse si rrjedhoj do të reduktohen në territorin britanik. Mbretëria e Bashkuar do të zhvillojë urgjentisht propozime për fuqi të reja ligjore kundër veprimtarisë shtetërore armiqësore. Të përfshijë fuqinë për të kapur të dyshuarit në kufinë të Mbretërisë së Bashkuar, aktualisht e mundur vetëm në lidhje me terrorizmin. Mbretëria e Bashkuar do të kërkojë fuqi të reja për të vendosur sanksione në përgjigje të abuzimeve të drejtave të njerëzit. Kontrollet duhet të rriten në fluturime, dogana dhe çdo lloj kalimi malli. Asetet shtetërore ruse do të bllokohen nëse provohet që kërcënojnë jetën ose pronën e shtetasve të Mbretërisë së Bashkuar. Me Agjencinë Kombëtare të Krimit, qeveria do të vazhdojë të veprojë kundër kriminalëve të mëdhenj dhe elitave të korruptuara. Nuk është në interesin e Mbretërisë së Bashkuar për të prishur të gjithë dialogun, por marrëdhënia me Rusinë nuk mund të jetë ajo që ishte. Kontaktet dypalshe të nivelit të lartë duhet të pezullohen. Ftesa për ministrin e jashtëm Sergej Lavrov duhet të tërhiqet. Asnjë ministër apo antar i familjes mbretërore nuk do të marrë pjesë në Kupën Botërore të futbollit në Rusi. Të mërkurën një burim i qeverisë tha se ambasadori i Rusisë ishte thirrur në zyrën e jashtme. E raportuar kjo nga Reuters. Britania ka bërë thirrje për një mbledhje urgjente të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara për të përditësuar antarët mbi hetimin, tha zyra e jashtme. Ajo ka postuar një video në Twitter duke renditur rastet e agresionit të dyshuar rus gjatë dekadës së kaluar. Ndërkohë, ekipet mjekoligjore vazhdojnë të mbledhin prova në Salisbury, vendi i sulmit të javës së kaluar, ndaj ish agentit rus Sergej Skripal dhe vajzës së tij Julia. Rikthehemi përsëri në 360 gradë, Vladimir Putin larg dhe afër Shqipërisë. Afër Shqipërisë, kjo na intereson. Siç padhe në ndërkallje, Britania e Madhe tani më është në luftë reale të ftohtë, pavarësisht tezave që thuan këtu, janë zbuar 23 diplomat, Kremlini ka bërë një gjë dhe praktikisht do ketë një mbledhje të Këshillit të Sigurimit për këtë ngjarje që ka ndodhur në Salisbury. Do ketë hapat forta, Theresa May, pra dhe Britania e Madhe, nuk është një vend do si do, nuk është një vend i cili nuk çon përpara trendet e veta dhe vendimet e kryeministres vet, pavarësisht debateve parlamente, pavarësisht situatës së brishtë që ka krijuar marrëveshja e Brexitit dhe ndarja siç e dim nga Bashkimi Evropian e Britanisë. Por Britania ngjelet gjithsesi vendi me sensibilitetin më të lartë dhe vendi lider busulla shpeshherë edhe vetë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra, kjo ka shumë rëndësi. Tani, për të folur afër Shqipërisë, jemi tani nuk ka më kohë. Mi dua të them diçka. Jo, tani e ka të lutem. Do të prisja ndërpreva, pastaj Devania, jo, do flasim gjithë. Shqipëria deri në 90-ën ka qenë i shtet që nuk ishte i varur nga ndonjë tjetër. Pra praktikisht, pas vitit 80. Një sekondë, mi lutem, se nuk tani pas vdekjes së Enver Hoxhës. Ngeli në vend as mish as peshk. Bosh. Pas 1991-shit me ndrimin e sistemit. Pse mish as peshk? A donin shqiptarët me thirrjen e duam Shqipërinë si gjithë Europa? Po kjo nuk është as mish as peshk, se tani 91-shit doli me kaparon. Kjo është peshk. Nëse peshku është perëndim. Më them nga ana politike kishte shqiptarët duam si gjithë Europa, nuk tham duam si Moska. Ma the një sekondë Të përpara. gjitha, ma, nuk e Pra, si nuk e thamë gjithë, po shumica pa tani. Po pati gjithë ata emverisë. Nga ana politike Qeveria shqiptare ka qenë nga vendet e para që ka aplikuar 91-92 për NATO, partneritetin për paqe dhe për Bashkimin Evropian. Dhe ka qenë konsekvente për këtë. Dalohet se the as mish as peshk. As mish as peshk nga ana politike. Pa mish edhe pa Nga ana peshk. politike, nuk e kishte Nuk përshtatje ishte as mish edhe as peshk. Në 91-shin u hodh parolla për e duam Shqipërinë si gjithë Europa dhe gjithë kësaj kohe 26 vjet ne kemi thënë këtë parollë. Po, praktikisht ka ndodhur me ne një lloj si në marrëveshjen e Jaltës, që Shqipëria nuk u mor parasysh nga asnjëherë dhe praktikisht shtyrja e Shqipërisë zgjatja për të futur në BE-n është e njëjtë me atë sepse nuk kanë interesa ndaj Shqipërisë. Por ndodhi një marrëveshje ose një ngjarje e fortë
çlirimi i Kosovës nga trupat e NATO-s. Dhe Se që atëherë pagë hyri Amerika në lojë dhe ajo vuri prioritet faktorit shqiptar. Pakës dhe kjo. Shumë, pra ne po them. Por këtë po them. Dhe në përcaktua as Misha Speshku. Po, as Misha Speshku kishte ngelur nga ana politike në kohën e Enverit. Se kishte përkra njëri. Edhe në 91-shin deri sot. Nuk e donim në përkrajmë, në kam bërë ftesat apo, nuk e donim. Atë erdi ty, të erdi kancelari landit Babaris. Që Shtrausi. A tha hajde mërësë, sa ne i doni. Po s'deshte politika shqiptare. Po s'done pra dhe si. Po jo politika shqiptare, s'done të që ishte pronarit Shqipërisë. S'done pronari, tamam, ga drejt, s'done pronari. Tani në këtë moment, futi Amerikës i vuri geopolitikën e vetë për mirë që Shqipëria të bëhet një faktor kryesor dhe të marrë rolin kryesor. Putini dhe Shqipëria, se kjo... Në këtë moment, që Amerika i ka vënë faktor kryesor, Federata Ruse, me gjithë përpjekjet e saj për të mbajtur Ballkanin, aktualisht nuk e mban. Por, ajo, mendoj unë, nëpërmjet përfaqësive të veta që ka edhe në Shqipëri, ka mbajtur një qëndrim relativisht korrekt. Por ajo nuk e ka humbur asnjëherë dëshirën e madhe për të dalë në Adriatik dhe në Jon. Edhe pavarësisht se tani për tani nuk ka i përplasje dhe nuk ka në interes prioritar. E beson vërtet ti këtë dëshirë për të dalë në Adriatik dhe në Jon? E besoj. Me këtë teknologji që ka sot? Është nevojë të kesh një bazë në Vlorë? Endra e Pjetrit, ata e kanë dhe në Him. Pjetri Madh tani ka qenë një vizionar 200 vjet më parë. Jelcini ka firmosur më 2003. Tani raketat shkojnë, janë balistike, shkojnë 2000 kilometra. Si aeroplan bajse, po një aeroplan bajse, s'ka nevojë të do Vlorën. Bëre një pyetje. Rusia... Oja kemi ofruar në Vlorën për bazë të Bashkimit të Amerikës, nuk e merr. Është Damiano. Nuk do sepse themi gjëra që Putini në Siri po lufton për det të ngrohtë. Se Rusia ka një problem shumë të madh. Është vend që nuk ka dete të ngrohta. Ajo ka aksesin në detin e zi, një nga arsyet pse rusët... kanali Çukës në Sarat kanë blerë gjitha apartamentet. Mirë më mirë, ata që blejnë biznesmenët rusë është tjetër gjë. Po duhet... Olsi, do ikë nga Siria dhe Amerika do të rriqet nga Ukrajina dhe nga... Mirë më mirë, nuk e di qa bëjnë në tarë. Do organizohet bota, prandaj Trumpi si qetë me Putinin, do t'i zgjidhë gjëra. O qako ta mbaroj pak fjallën. Puna është kështu që në qoftë se shohim historinë e Ariut rusë, që në kohën e Ivanit të tmerrshëm dhe me ekspansionet e tij, lufta e perandorisë ruse ka qenë gjithmonë drejt ujrave të ngrohta. Rusët u kthyen në një fuqi evropiane në kohën që ata kaluan dolën në Peterburg. Në kohën që ata kaluan Kaukazin dhe dolën në detin e zi. Një nga arsyet mund të flas lutem. Një nga arsyet pse franko-britanikët gjithmonë i kanë mbështetur otomanët në luftrat e tyre me Rusin ishte sepse misioni i britanikëve ishte të mos i linte rusët që të vinin në ujrat e ngrohta. Dhe sot Putini në Siri nuk është se e mori malli për Bashar al-Assadin, por është sepse Rusia do që të ketë prezencë në Evropë. Dhe malli e ka marrë, se do i dhunë në emision, falë. Asadi baba, ti e di shumë mirë. Kanë qenë filorusi, jo, e di, pa atere, nuk se e mori malli, kanë qenë, është një familje. Por kanë edhe interesa gjeostrategjike. Asadi baba dhe Asadi birë. Ka një ishull aty, ka dhe... Bre popullin e vetë, ka vrarë nuk djetë, 100.000, 200.000, 300.000... Tani kriminel janë edhe liderët përëndimor me Sarkozy, me Obama që bombarduar dhe dojën Libin. Por babaj i Asadit të sotëshëm, ka qenë gjithë armatimi sirian, ka qenë rusë. Normal. Po mi përdo me përdo është rastësi. Bazë vjetër e Rusë Siria. Po mos po bëj tani se do të shkoj tani po hyn. Jo, ai ka qenë gjithmonë aty. Pse po lufton për ka qenë bilet sepse Rusia do të jetë kundër Izraelit. Të kthehemi edhe një herë. Ja tani jemi larg apo është afër? Të lutem. Jemi, domethënë Rusia është larg apo është afër Shqipërisë? Po. Unë mendoj që Shqipëria nuk duhet gjykuar në njëjës, pra vetë. Shqipëria bën pjesë në 2 organizma të fuqishme, NATO-n edhe në BE-s së shpejti, pritet vetë. Pra bën pjesë në një zinxhir sigurie, në një zinxhir i cili ka detyrime dhe përgjegjësitë veta. Nëse flitet për Shqipërinë, flitet në një politikë koordinuar me NATO-n dhe me Bashkimin Evropian. Pra të mos i mendojmë politikat tona dhe qëndrimet tona të shkëputura nga NATO edhe nga Bashkimi Evropian. Dhe me sa duket, qeveritë shqiptare i kanë qëndruar besnike këtij parimi.
është teoria sovranitetit kufizuar, si që thamë Jo, atëherë, edhe në qëndrimet e fundit, dhe në qëndrimet e fundit, ne jemi bashkuar me sankcionet kundër Rusisë. Qartë. Kemi mbajtur një visje dhe kemi quar dhe trupat tona në Poloni për manovra dhe në Rumani, kam mbajtur edhe në Republikat Baltike. Është shkuar edhe mercenar në Ukrainë. Ullitëm. Jo, Se janë mercenara, win-win është kjo punë, se si... Pra, shumë mirë dhe në qofë se flasim për qëndrimet e Rusisë, si pas ligjit... Lutem. Qofë se flasim për qëndrimet e Rusisë, ndaj Shqipërisë, sigurisht që llogaritet pozicioni dhe vendi që ka Shqipëria në këto dy organizma. Unë mendoj që në mënyrë të veçantë, Rusia nuk ka hëpërhë agresivitet të lartë ndaj Shqipërisë. Mundet që në mënyrë të ndryshme të ndikoj në politikat të ndryshme, por që të ketë synim për të agresuar Shqipërinë, kjo është krejtësisht e pamundur për arsye të këtyre faktorëve që zura agresioni tani është... Pra, mjetet e luftës së ftohtë do përdoren ashtu si përdoren. Po prandaj thash për mjetet e luftës së ftohtë që kanë filluar të përdoren, dhe këto janë të mundura. Edhe ato fakse që dalin, dakord, edhe ato fakse që dalin, edhe ato pagesa që bëhen, edhe ato fake news e gjitha, janë të lëshuara në kuadrin e një tymnaje, ose të qëndrimeve të caktuara, për të helmuar, intoksikuar tani të lutem. Çfarë mendoj? Pavarësisht nga këto, po të shikoni sot me vëmendje, të gjitha qëndrimet janë mbajtur, spikat një qëndrim i veçantë i Gjermanisë. Presidenti gjerman e uroi Putinin si kundër dhe ministri jashtëm. Dhe tha, është një partner i vështirë, por një partner i nevojshëm sepse kemi shumë probleme për të zgjidhur dhe shumë probleme të botës nuk mund të zgjidhen pa politika tradicionale nuk mundet të zgjidhen pa Rusin. Lufta e ftohtë Shqipëria në mes, fol për çfarë dush, s'e pëlqen pyetje. Po. Tani do ta jap. Kam qef mos Turi. Po. Nuk kam ndërprej asnjëri, edhe nuk kam qef ndërpritem, them dy fjalë, aq sa di, edhe nuk kam menun këtu se... Ate e vlerësoj shqiptarët sa di vlla dhe e vlerësoj unë që ftoj. Tani mund ta vazhdosh, mos bë hyrje, futun tem. Jo, po nuk kam qef ndërpritem, edhe nuk kam dalë me konkurru me njëri, do jap dy mendimet mia edhe kaq. Sepse mirë më çoj njëri mesazh sa u botha aty sa si skenaret e James Bondit, jo sikur po bëjnë debat për zgjedhjen e Putinit. Tashti. Po me, ato nuk janë, dhe James Bondi nuk është shumë larg nga realiteti, është pak i zbukuruar, po... Po, kemi pas dhe një dhëtë e mamen të që arrestoj Gosh Levonjën në Pallat Sportit. Mirë, vazhdo të dhe, po. Tashti, problemi është që unë menoj që ta kufizoj fare ke Shqipëria me dy fjalë. E para, ne duhet bëjmë pyetje. Putini apo ndërton një demokraci, apo po rrëshqet? Ka një rrëshqitje regresive Rusia dhe jo vetëm, por edhe Polonia, edhe Hungaria, edhe tashti, problemi është që kjo rrëshqitje në një lloj autokracie e kontrolluar nga oligarkët e Putinit, cilët kontrollojnë dhe zgjedhjet, cilët kontrollojnë dhe median, cilët kontrollojnë dhe rinin, edhe liritë e atyre që janë pavarë, kërcënon të sfarë vetë Rusin. Dhe pse e bën Putini këtë? Thot profesor Privdi, pse në Amerikë nuk i kontrollojnë, bën pyetje. Nuk i kontrollojnë mediat? Një gjatë ashtë, dje keq që krasoni me Amerikën. Po jo, po them, a i kontrollon median politika? Zotëri, kam 27 vjetë, nuk kontrollon njëri... Kush e kontrollon CNN-in? Më falë, kush e kontrollon CNN-in? Murdok. Kontrollon gjithë media. Barriere tani pas fort. Edhe në Amerikë oligarke. Ore, kujti thu qeveri, kujti thu, tu oligarkat janë lidhë me shtetin më rëdha. Mrego, po edhe në Amerikë kontrollohen, mos harro. CNN-i flet në emër të demokratëve. Bile zgjidhja e Trumpit dhe fushata e tij tregoi se sa e korruptuar është regjimi amerikan. Trumpi, domethënë që ka shkaktuar gjithë të tronditjet të mëdha në politikën amerikane. Po Gabalia, ta thama mos po ndërprit. Se sa e korruptuar është dinastia e Clintonëve dhe demokratët dhe ata që kanë kapur ato që Trumpi i quan the deep state.
Dhe një Jam dakord, që Trumpi sot është një krizë shumë të madhe, është sepse shteti aty është kapur nga mafia. Po, i kemi mësu këto ke historia partisë në gjimnaz, imperializmin kalpzim, i kemi mësu këto më. Nese, ka një debat, gjithësi, po pse nuk kontrollosh? Po të qovësh fushatën e Donald Trumpit kundër Clinton ishte shumë e ashpër. Bile dhe ne kishim edhe kryeministin ton që u përzije në zgjedhjet amerikane. E kemi haruar atë se du ta kisha futur. Po s'mblat me mbaru më të ri. Vazhdo, lutem. Unë duke nuk ndërpreva asnjënin ka dy orë. Damalia je provokues. Kjo është gjë e mirë. Po jo, po provokoj njeri më Allah, po provokoj kur të ti, nuk e di diçka ndodh. Është çështje kimike. Lutem. Kështi, Putini, në lidhje me Ballkanin, që ka Serbin... Bahet hapur i shela planin, shumë mirë, po. Po mundohet që penetroj në gjithë vendet e Ballkanit dhe në Shqipëri për të pas influencë. Unë mendoj që nuk do të mundet. Nuk do të mundet sepse Shqipëria sot, po flasë për Shqipërinë, se të interesë tjenë, dhe vendet e Ballkanit kontrollohen nga NATO. Dëgjohet? Po, dëgjohet, më s'ki fare me atë, po. Ato po themi. Tashti, problemi tjetër është, sa Shqipëria, ose qeveria shqiptare, po imiton Putinin. Dhe sa mund t'jenë variante që shteti shqiptar, ndërsa deklarohet si pro-perëndimor dhe ex si Putini, mund t'ketë marrëveshjet në qefta me Shqipërinë ose segmentet shtetit. Kjo është ajo që duhet trajtojmë ne. Por ne asë nuk mund vendosim ekuilibra botëror, asë nuk mund influencojmë si Shqipëri, si vënd i vogël dhe i varfër, asë në Ballkan nuk jemi faktor. Se po ta shofësh me kujtes, ndihmat më të mëdha edhe nga komuniteti evropian dhe nga Amerika, po i jepen Serbisë. Sepse në kontroll të Ballkanit është Serbia, dhe politika gjithmonë lu me më të fortin, jo me më të mirin, sepse ne edhe dashurin për Amerikën, që e kemi pas gjithmonë, nuk jemi serios, si politikta, si popull. Nuk kemi qenë kur serios, edhe nuk na marrin me shumë besueshmëri. Dakor. Isha, kështu që tjerët janë... Kjo ishte shumë interesante, kjo që the pro-amerikan, po i pëlqen modeli autokratik i Putinit. Edhe Rama, më falë që po them, Rama sot, po imiton eksakt Putinin. Nuk është Putin, se si ka këllëket e Putin, po edhe se ka atë Putinin. Nuk është kohaj ta imitos Putinin, sa i është mjeshtri. Do shta Erdoganin, po. Erdoganin është ma afer. Rama, po edhe Erdogani, më falë dhe një sekund, a e kupto që a kërcenime që bëjnë Putin dhe Erdogani? Erdogani thot do t'i japim shuplakën otomane perëndimit. Po këta janë lidera, këta janë qesharakë. E qartë. Ala me otomanen. Jo se në mërzit tolë si pasaj, të luda, mama. Jo, letë mërzitën në përgjësi, që përfundojnë, që flasë gjithë diktatorët, kur janë para... Bëjnë në një analizë këshu... Në falë, edhe një gjë, këto lojt e këratash më kujtojnë rrethimin imperialist o revizionist të Enver Hoxhës, do t'japim shuplak otomane. Okej, dhe Maria, adhe, Shqipëria në luft nëftot midis Moskës dhe Washingtonit. Moskës dhe Washingtonit në Ballkan, se Shqipëria është në Ballkan. Ballkan, nuk me spostojmë Shqipërinë në Zvicër. Në Ballkan... Ka dhe emisioni ju flet Moska. Po, e kam edhe kam thënë e ke sqarimin atje që është simboli propagandës gënjeshtër. Shpreja ju flet Moska. Se mos është tja në dojë të sponsorizuar nga Rusia. Dhe ti po e demonstron këtu që është propagandë gënjeshtër në çdo lavë që tuaj gënjeshtër. Ja ka vënë këtë titull që po ta thresin në një gjyq të thotë që është emision me gënjeshtër. Jo emision, ju flet Moska, për ata që e dinë, u bës simboli propagandës gënjeshtër në botë. Po pa të kjamë për Moskën në zahë, gjithësësi. Pra, aty fillon Lajmi Rem. Jeshtë i hidhur kjo azëzi. Unë po t'hap një emision, do t'a quaj ju flet Amerika. Po apë një emision, ta them unë. Po, tani, pëse të dalin së Po, se duat flasë për temë. Po, folë për temë. Ju flet Bagdati. Tani, problemi është tu. Në Ballkan... Në Ballkan ka një... Do me thënë, fuqit e më dha, gjithë një ndërtojnë ekuilibrin e forcës. Në një kontinent, në një rajon, në një këshu. Dhe e vërteta është kjo, nuk bërë me më të fortin, po bërë me më të doptin. A i që është mi madhi, bashkon të doptit kundër një të forti. Normal. Pra, në Ballkan, që ndodhë tani? Në Ballkan ka një ekuilibër force në favor të Rusisë.
Lufta në Ukrainë vërtetoi këtë. Perëndimi nuk arriti t'i bashkonte dot shtetet e vogla të Ballkanit kundër për të vendosur sanksionet. Grekët u shprehën kundër, serbët po kundër, maqedonasit kundër, Gruevski... Ky perëndimi mos kanë që kësi shumë demokraci. Janë jashtë BE-s. Mos ka më shumë demokraci se duhet. Jashtë BE-s, jo i BE-s, janë në zinxhir, në orbitën e sigurimit të asaj. Tani çfarë ndodhi? Ka një problem të madh. Në Shqipëri, ku e shikoj rrezikun rusën? Rrezikun rusë e shikoj këtu. Që, dhe këtu të bëj shkurt fare një krahasim. Turqia dhe Rusia ishin armiq të mëdhenj, Perandoria Otomane dhe këto. Dhe në kohën e komunizmit, në fillim ishin armiq. Çfarë ndodhi tani? Kur Ataturku ishte i rrethuar në Anadol me të tëra fuqitë e mëdha perëndimore në luftë, shkoi në Rusi, mori armë dhe flori. Çoi në Verpashën. Në zyrën e Leninit. Tani, problemi është këtu, që rrezikun e ndikimit rusë në shikoj këtu. Amerikanët kanë një mënyrë të luajturi që se mësuan dot, se kuptuan dot asnjëherë, kanë 100 vjet që merren me punët e botës. Do me thënë, në një vënd, zgjedhin një fuqi dhe o ti gjithka o asgjë. Në vende këshu, si Shqipëria, si këto. Dhe këtu, ti mbaje këtë vend në kontrol të ashi. Ti parti, pasurit e këti vendi përdori. Aja japi një lideri aty edhe thonë një lideri, një parti e një grupim një shoqëror. Ti tani mbaje këtë vend për ne të mbështesim. Shko e kanë ndruar këtë taktikë që ka pas të apliku në Amerikën Latine këtë? Nuk e ndrojnë dot atë, nuk e ndrojnë dot. Edhe këtu a isha mundi që? Edhe në këtu, tani që bën. Problemi, Rusia i gjuan shumë këtë raste. Dhe Rusia tani, mos u çudit që të shkoj një palë tjetër këtu në Rusi, dhe të thot, rruga për në Washington kalon dhe nga Moska. Shkojmë aty, barim ca para, barim ca armë, bëjmë një përmbysje, letë ndërry NATO-ja, nesër po ndërry, se dim sa ndërryn. Kjo është, do me thënë, politika e mos ekuilibrit që luajnë Amerikanët në Shqipëri, politikë, se ka grupime shoqërore, ka këshu njerëzit, do me thënë, këta sillen sikur unë i thash ati që ti ri në sundimin tënde, ti tani ri në sundimin e këtij. Politika e implementuar brenda Shqipëris... Shkon në favor të skemave ruse. Shkon në favor. Jo, a mundem? Tashi... Po ja more do të fjallën. Ja merë do të? Do flasë diçka dhe për atë këtë vrasjen në fundit, që u bë një javë para, 10 ditë para, sa u bë zgjedhjeve në Rusi. Kjo është në kuadër të dëmtimit, sepse thash që këta po luajnë të dy bashkë, Putini me Trumpin, dhe po të shikosh, Anglia është kundër Trumpin. Dhe Anglia u dhiqet nga City of London, ose nga Lombard Street, pra nga banka qendrore. Ajo e qeveris politikën britanike. Dhe për para zgjedhjeve, këta deshin t'jepnin një mesazh opinionin ndërkombëtar, që Putini është një, domethënë të krijoni një imazh negativ për ta, është një kriminal që vret nëpërmjet agjenturave të veta, vret kundërshtarët e vet. Siç kishte thënë Boris Johnsoni që e ka thënë Putin. Kjo do me thënë, kërkon të minoj marrëdhëniet midis Putinit dhe Trumpit. Tashi, si e mendoj unë që do të ndodhë skema? E thash pak më përpara që Trumpi largoj Tillersonin, e largoj pikërisht se ishte përfaqësuesi i kompanive të naftës. Dhe ai kërkonte që të kishte konflikt midis Rusisë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ishte përfaqësuesi. Po, është përfaqësuesi. Ishte presidenti i Exxonit, po. Po, është përfaqësuesi i Universitetit Yale, si asaj që quhet shoqëria kryesore që komandon Amerikën sot, që është Skull and Bones ose Kafka dhe Kocka. Ky është i Kafka dhe Kocka, Tillersoni. Dhe Trumpi kërkovi të vinte në balans me republikanët dhe me Universitetin e Yale që kishin nxjerrë Jeb Bushin si kandidat, por e pa që ishte e vështirë me ta. Dhe tash unë them që do ketë një detant të madhe midis Trumpit dhe Putinit. Ata do rregullojnë gjithë Evropën dhe lindjen e mesme me marrëveshje. Për Shqipërinë, thash diçka që po u kryu ajo Arkshigjeta Myslimane që skenari parë, që do merret Sanxhaku. Sanxhaku e ka lënë Serbia fare pa investime, po të vesh në Sanxhak është sikur veten në një vend të Afrikës. Domethënë ka mbetur komplet e pazhvilluar, nuk ka interesim të shtetit serb fare aty. Origjina e tyre etnike mendohet që mund të ketë lidhje me... është jo slave. Ja ta marroj, Piro, edhe një minut do flas. Dhe
Si do zgjidhet kjo? Do zgjidhet nëpërmjet këmbimit të territoreve. Ata do marrin Republika Srpska që po mbahet për këtë punë, dhe këta do lëshojnë në këtë. Natyrisht to do bën. Bosnia Hercegovina do shpërbëhet? Jo, Bosnia Myslimane dhe Sanxhaku që janë të lidhura. Po pra, pjesa lindore e Bosnjës. Pjesa lindore. Pra, Bosnia Myslimane dhe Sanxhaku bashkë me Kosovën dhe me Malnezi. Me fjalë, ti e shef bashkëpunim. Putin, Jelcini është marrëveshja me Jelcinin, e ka lëshuar Rusia. Dhe në vitin 2033, Ballkani riformësohet. Si të ndërpreva vetëm 1 minutë, sepse do fus publicitet, pastaj zotja Deraga. Duhet ta vazhdoj aty ku e la Kastrioti. Ishe i shqetësuar dhe kështë debat tashme, nuk pati? Me Kastrioti jam rregull. Në rregull? Ke bërë kramarja? Kastrioti ka... Erë në fundit i gjithë studio... Erë në fundit u bë trimer dhe me Erdoganin me Putinin s'po jaman, se Putini është pesha Jo, Olsi tha këte Artur, që Rusia ndëron të dalë në ujrat e ngrota. Po të shikosh paqja e Tilsitit më 1807, midis Napoleonit dhe Aleksandrit të parë, është prishur se Napoleonin e kontrollon të Josefina. Nuk komandon të Napoleoni, komandon të Josefina. Prit, kur ka vajtu në shtëpi, tha ajo, se u prishe me Aleksandrin, i tha. Tha, duhet më një paqe. Tha, më kërkoj Stambollin. Po e qarë pasaj, më kërkojnë qikë si shumë, tha, sepse janë qelsat e botës aty, tha. Dhe lufta e parë botërore, kur u prish Anglia me Rusin? Po ne qatë qesa shkemi me, asë një. Kur u prish Anglia me Rusin në luftën e parë botërore? Po dursi, Vlora, sësë Artur, ishin kushurin të parë, cari me mbretin e Anglis, ishin kushurin të parë. Dhe i kishë premtuar Stambollin që do të merte. Dhe në vend të kësaj qojnë në giotin. Pse? Sepse Stambollin dhe ujrat e ngrota, Rusia nuk do vej kur. Nuk do vej kur. Rusia s'ka tregtio, qërë do qoj andej. Rusia s'është eksportis. Rusia e carit qënë të grurë. Rusia ka dy probleme shumë të Rusia vetëm natë dhe kashe. Para punës njerë, Rusia nuk eksporton teknologji dhe ka eksporte vetëm lëndë të para. Vetëm ato mbarë. Kështu që ato që thoni që do shkoj këtu, do shkoj atje, çfarë do shkoj me ushtar, do shkoj. E di dhe mirë Putin edhe që nuk e bën, sepse ushtria kërkon të konsumoj dhe konsumon 3 fishin e materialit. Ai që komandon dhe New Yorkun quhej Jakob Schiff. Ai 5 vjet ndoqi militarizimin e Japonisë dhe me Japoninë në 1900. Rendi botëror sot është siguruar nga traktate, nga marrëveshje, nga organizata ku bëjnë pjesë të gjitha palët, të gjitha shtetet. Mos harrojmë që Rusia dhe 4 të tjerë janë në Këshillin e Sigurimit. Kanë BRICS. Absolutisht. Prandaj u lutem. Kur e mundi Japonia Rusin në flota me 1905, Bota sot për momentet caktuara i dashur turi, mundet që t'i cënojnë pak ekuilibrat. Mund t'i cënojnë. Jakob Schiff e ke dëgjuar ndonjëherë? Lutem, historia nuk shërben gjithmonë si argument për sot. Nuk shërben se i takoni kohët kaluar. Ekuilibrat sot në botë vendosen me ligj, vendosen me konventa dhe me marrëveshje. Janë këtu, hyrë në Google i këtë gjitha. To që dhe mund nuk i gjen dot në Google. Tani ta vazhdoj dhe pak. Mundet që në moment caktuar ekuilibrat dëmtohen ose të rrezikohen, po t'jeni të bindur që forcat e tjera janë shumë të interesuara për t'i ruajtur këto ekuilibra dhe për ta ruajtur paqen dhe sigurinë se sa për ta dëmtuar atë. E dish do të thotë që ta edhësh nerë këtë detant që është siguruar, sigurisht që do ketë momente të vështira. Lufta e sot është normale. Po pas luftës sot s'do ketë. Tani Rusia e madhe e shekullit të 21 ka përsëri perandorin dhe perandorinë e saj. Vladimir Putin mori nga votues dhe një mandat tjetër 6 vjeçar, për të qeverisur në mënyrë të pakushtëzuar nga askush, me një diferencë të frikshme nga rivalet e vet politik. Si një mjeshtër i madh i komunikimit publik, Car Vladimiri ka bindur shumicën e Rusisë se pavarësisht se çfarë thuhet për të, ai mbetet shpëtimtari i halleve të tyre.
Edhe presidenti Erdogan tani më është në pozita të ngjashme perandorake në Turqinë e tij, për herë më larg vizionit laik të Kemal Ataturkut. Dhe askush nuk mund të thotë dot sot nëse Erdogani ka kundërshtar politik që rrezikojnë poltronën e tij të patundshme të pushtetit. Ndoshta Rusia dhe Turqia si ish vende perandorake kanë nevojë për një dorë të fortë që mbron dhe rrit perandorinë e re. Në luftë kundër armiqve të jashtëm që duan pavarësi apo duan t'i shkëpusin llokma territoresh. Dhe demokracia e tipit perëndimor ishte për këto vende një grip i papranueshëm në punët e brendshme të perandorive. Duket se tani edhe në Shqipëri, kush është realist, duhet të bëhet gati të përjetojë të njëjtën situatë me Ramën. Arrestimet e Lezhës për ranën e hedhun dhe të policëve e gëzojnë popullin. Atë popullin atëshor me politikën që mendon se arrestimet e fundit dhe ato që paralajmërohen të vinë, janë shtetëformues dhe një drejtësi në veprim aktiv. Pavarësisht se janë arrestime dhe ndëshkime, politikisht vetëm në një krah politik, arrestime të kundërshtarëve me partinë në pushtet. Atë që beu i ri shqiptar nuk e bën dot me punësim, mendim sociale, me bereqet dhe investime, do ta bëj me sa duket me frikësim dhe me dorë të fortë. Dhe në krye të kësaj pune duket se vërtet ka gjetur njeriu i dur, që nuk i bën syrit tërë. Kjo është një spirale e mbarë për pushtetin e tij dhe një situatë ogurëzez për kundërshtarët e vet politik, por mbi të gjitha për demokracinë hibride shqiptare. Atë që pritej të bënte Berisha në vitin 2005, kur erdhi në pushtet si njeriu dhe denoncuesi i përditshëm antikorrupsion, po e bën beu shqiptare në mandatin e vet të dytë, për t'i hapur rrugë mandatit të vet të tretë. Shumica e shqiptarëve të ditur dhe të mirëarsimuar e kanë zgjidhur ekuacionin e tyre personal. Bëjnë valixhet, nisin emailët e tyre ndërmiqtë e sistemuar jashtë Shqipërisë dhe planifikojnë nisjen e radhës për shumë kilometra larg çiflikut të beut ortodoks shqiptar. Po është bërë katolik, se pati një replik me ky editoriali im, mund ta gjeni edhe ta lexoni në portalin 360°.al, praktikisht Putin, Erdogan dhe beu një shqiptar, praktikisht Rama. Dhe me që në fund në mbyllja me beu ortodoks shqiptar, unë i referohem tash e kemi satësis dhe jo konvertimin në katolik, si më korrigjoj me vrap Orcia Sigjiu. Atere, dhe Maria, jemi në mbylljet e emisionit, dua vetëm më pëlqeu shumë teza jote për sa i përket modelit autoritar apo të Putinit apo të Erdoganit, i cili rrezikon po ose jo të implementohet edhe në Shqipëri. Nuk e di jam dëgjove çfarë thash. Pa. Atere, si mund ta shqellojmë, jemi në fund, komenti jote i fundit në lidhje me rrezikun që modeli i dorës fort, i njeriu të fort, që merë 2, 3, 4 mandate, pse jo, kupton pa limit, si thuash që vjen nga rasti rus, vjen nga rasti turk, vjen dhe nga rasti gjerman, me thënë drejtën. Edhe nga i kines. Kemi Merkel, kinesët po kemi shumë larg, megjithëse kemi pas shumë gjanë vitet e kaluara dikur, por flasi për modele më europiane, thuash. Po. Tori, këto modelet autokratike që rrëshqasin edhe në diktaturë, nuk do t'jenë më ato diktaturat klasike që kanë qenë, domethënë gjatë gjithë periudhës diktaturës komuniste, po gjithmonë dalin gjetje të reja. Problemi është që kur një vend kontrollohet nga një grup oligarkësh, të cilët kanë nën kontroll, kanë shtetin, kanë gjyqësorin, kanë policin, kanë drejtësinë, manipulojnë median ose kanë kontroll median, këtu nuk kemi të bëjmë më me shtetë drejtës. Dhe kjo është arsyeja që flasim konkretisht për Shqipërinë ose në Turqi ose edhe në Rusi, që këto njerëz sot janë të pakontrollueshëm dhe këto krijojnë probleme është zhurmë të turin. Të dëgjoj shumë mirë. Edhe këto janë probleme... Mosu kontrollo ka i shumë dhe Malia, të luem se do jesh shpesh të emision, mosu kontrollo, je mirë. Të ndaloj vetë që se ka gjithë shkonë. Po. Tash problemi është në lidhje me Ramën, le ta fusim këto. Gjithë ta bëjmë fare thjesht. Rama sot besoj që bim dakord që është një njeri që kontrollohet nga një grup i vogël njerëzish. Ne bim dakord që sot Bim dakord dhe për faktin që është mandatin e afër mandatit vetë të tretë. Aty dy dhe unë e kam thënë të marrë dhe tretën. Po, do të marrë dhe tretën. Tashti, problemi dhe tani kështu duket. Po, tashti ne e pranojmë që Shqipëria nuk ka i mungon
sistemi i drejtësisë. Po. I kemi institucione, po nuk funksionon. Nuk funksionon për vetë faktin se të gjithë janë të korruptu, pikërisht nga Dakor, se jemi në mbyllje. Ideja është kjo, modeli i autokratëve ose i dorës fortë, se s'po i themi as autokratë, se fundit e din Putin i çështja e rusëve, Erdogani çështja e turqve, Rama çështja jonë, se ne kaq mund të flasim, por gjithsesi ky model mos po bëhet tani modeli preferuar, mos po bëhet modeli i dëshiruar. Një batutë se duhet të kaloj ke gjithë paneli për ta mbyllur. Okej. Modeli i dorës fortë ka treguar gjithë historinë e shteteve që i përfundon keq. Dakor, faleminderit. Ade, profesor Prifti, po. Unë mendoj që për problemin e modelit të dorës fortë të pushtetit, unë mendoj që Shqipëria ka nevojë për një dorë të fortë. Jo me dorë të fortë në kuptimin e diktaturës, por një dorë të fortë në kuptimin e kërkesës për të... Pra është në trendin e dur Rama si pasush. Unë them që Rama është vend e dur. Pse është në vend edhe në trendin e dur. Sepse, së pari, po ta marrim nga ana e jashtme, ai përkrahet totalisht nga SBA-ja dhe nga Bashkimi Evropian. E dyta nga ana e brendshme, ai pavarësisht se me sa e shoh unë, me konceptoj unë. Pavarësisht kritikave të mëdha, Edi Rama është duke bërë gjëra për Shqipërinë. Është duke punuar. Gjërat më të mira për Shqipërinë janë disa nga elementet kryesorë, sidomos kërkesa për reformimin e drejtësisë, rregullimi i... A ti mendon që drejtësia që kemi sot është e reformuar? Jo, do reformuar, po kërkesa dhe... Dhe lutem shkurt se jam në mbyllje dhe emisodit. Dhe përpjekjet janë për të bërë. Dhe disa gjëra tjera. Por, nuk mendoj që një gjam Putini, sepse ne jemi shtet ndryshe nga Rusia. Modeli... Putini nuk është gjë e lehtë, ë? Shumë e vështirë bilet. O them që ne na duhet një udhëheqësi fort. Mund të jetë një personazh që ndoshta nuk na përputhen interesat tona kombëtare, po ai në vetvete nuk është kollaj i mitueshëm. Ja zgjiu. Po. Dora e fortë, modeli i dorës fortë, Shqipëria. Ka nevojë për një dorë të fortë. Shqipëria do kishte nevojë për dorë të fortë, por për fat keq nuk ka dorë të fortë. Nuk ka dorë. Kryeministri ynë mundohet të hiqet si i fortë, domethënë, po për fat keq është që edhe nga eksperjenca ime e punës, domethënë, është që poshtë është qeveria, regjimi është totalisht i korruptuar dhe për fatin ton të keq është diçka që, ndërsa ne këtu jemi duke kritikuar Putinin, Erdoganin, duhet të dim diçka tjetër që zakonisht këto diktaturat dhe satelitët që ndërton Amerika në përbot vendosin duar të forta, ama këta sundimtarët që vendos Amerika në përbot zakonisht janë të korruptuar dhe hajdut. Dhe kjo që ndodh për shembull me vende sikur Shqipëria, sikur Malizi, sikur Kosova, ne i shohim në për këto republikat e bananeve që Amerika ka në për Amerikën Latin, ne shkon në Haiti, në Republikën Dominikane, dhe për fatin tonë... Intereso vetëm qëndrimi politikës jashtme. Për fatin tonë... Po, angazhimi ambasador Lu për politikën e brendshme shqiptare? Angazhimi ambasadorit Lu është një hipokrizi e madhe që ne harruam të asillim në këtë emision, se ndërsa media tona vëjnë zjarrin, thonë po influencojnë rusët Shqipërinë, ambasadori amerikan nuk e në lejon që ta themi ai po e influencion nga që ai është dora e fortë, domethënë, ai është nëse Rusia ka Putinin. Kjo është me vullnetin e shqiptarëve, Jo, nuk është me vullnetin e shqiptarëve, se ne nuk e kemi votuar në mënyrë demokratike ambasadorin amerikan. Ne ka sjell Amerika këtu, dhe ai sillet si beu fshatit. Ja leta kredenciale midis shtetit, si ka sjell. Po e kanë frikë shqiptarë. Edi Rama shqiptarë. Kur flasim për Edi Ramën ne si dorë fortë. Edi Rama ti thot diçka Luja nuk e zë gjumin natën, more, e kuptonti? Ti thot Luja Edi Ramës apo Rama Urdus? Ti kishe prokurorin e përgjithshëm ai. Departamenti i shtetit ta shpalli persona non grata, more. Ta shpalli terroristë prokurorin e përgjithshëm. 5 vjet përpara e pyet Horati. Dhe ne këtu flasim për dëbyrje ruse në një kohë që amerikanët si është bota e nënujshme. Nuk kam qenë kur, se nuk i shpiku pa numbarat, po një gjë e di, edhe në ujë dhe jetë si mbi ujë, peshku i madhe hatë voglit. Qako? Deri nga vitit 2023-2024, dore fort, Shqipëria, do të them, këtu do ketë një destabilitet kontroluar, rajoni dhe Shqipëria do jetë kështu. Duhet dimi gjaj, që në let flas, në Shqipëri pushteti nuk merret, jepet. Nuk ndaj me ty të njëjtin mendim që thua që Rama të vazhdoj të qeveris, për mendimin tim largohet
në fund të mandatit vetë, do ketë reorganizimet të tjera dhe do ketë ndryshim pushteti. Në Shqipëri... Nuk është një lajmi keq për mua, Jo. thjesht, të themi sa gjëra. Edhe vetë Rama Mirë, rotacionin e bëjtë shëndeshme dhe demokratë. Duhet dish një gjë që Trumpi do ndryshoj gjithë departamentin Amerikan dhe ambasador. Po përballë me impeachment ku? Do vazhdoj, do të mbyll mandatin, do marrë dhe mandat të dytë. Dhe ky është parashikimi im. Dhe Trumpi do interesohet këtu me ambasadorët që do vinë që të ketë një ekuilibër, të ndryshoj. Por, ka një gjë. Se tani se situata. Ka një gjë. Perëndimi është në luftë me këtë aristokraci politiko-ekonomike e unifikuar që është kryuar tu që e tha Demalia me të drejtë, dhe që e pranojmë të gjithë, dhe këtu nuk ka shtet ligjor dhe kjo është kryuar pa rregulla loje në një periudhë tranzicioni. Tashi që këta mos vazhdojnë të bëjnë lojën e tyre kokfort në të ardhmen, por të jenë të orkestruar me orkestrën e madhe të perëndimit në veprimet e tyre, sepse janë dhe një grup politikanë që rrjedhin nga Partia e Punës dhe që Amerika i miklovi sepse e dinte që ata kishin dhe një variant të dytë që mund të shkonin drejt lindjes, kurse të djastët nuk i ndihmoi sepse e dinte që s'kanë në rrugë tjetër nacionalistët dhe ishtë persekutuarit përveç se perëndimin për të cilën dhanë edhe jetën dhe luftuan. Dhe tashi ka ardhur koha që Amerika po e godet nëpërmjet sistemit drejtësisë, që ata të lëshojnë pushtet dhe të jenë të kontrollueshëm dhe të marrin një mesazh që pra dhe ti e mendimi që sistemi drejtësisë e kontrollon amerikanët në Shqipëri. Jo, kanë filluar ta kontrollojnë. Kanë filluar dhe mi më tani bufi nuk kam respekt për shikuesit. Mbas 10-15 vjetësh. Këtu do filloj lufta e ftohtë, sepse do bëhen ato hesapet prapë mbas 50-60 vjetësh dhe do thuhet Shqipërinë e morëm me 4.000 euro GDP, kupton? Dhe sollëm sot pas 50 vjetësh do t'i thonë Putinit ose atyre që do zënësojnë Putinin. Dhe sollëm për shembull me 100.000 euro nëse do ketë dhe inflacion pas 50 vjetësh. Juve e kishit rajonin do t'i thonë me 8.000 euro ose me 10.000 euro dhe ja ku e kini. Pra sistemi ynë ka funksionuar më mirë dhe do jetë një shembull gjatë kësaj lufte të ftohtë. Faleminderit, Putini është kryeministër që u bë president. E the ti që në fillim. Kryeministër që u bë president. Tani. Pra primer u shkurt u bë kryeministër, pastaj bëri dhe një interval. Ishte oficer, u bë president, u bë kryeministër, u bë president. Kryeministër që u bë president dhe tani që zgjedhet prapë ai duhet ndryshoj kushtetutën. Tani që zgjedhet prapë. Mbas 2026. Do të them dy gjëra të bukura. Do të them dy gjëra të bukura nga ato që të pëlqejnë ty. Në vitin 2012, kur diskutoi do ta lërë Medvedevi mandatin e shfuqizuar shumë, doli një profeci numerike. Do them dhe një të dytë, tashi shkurt fare. Tha, Putini jeton në terrorin e 6 jetës. Do me them, Putini bëj 60 vjet në 2012, çmimi i naftës mund të binte në $60 dhe rubla shkonte në $1.60 rubla. Dhe se këta donin që çmimi i naftës të ishte minimumi 80 dhe rubla të mos binte. Ja se janë shqiptarë sepse Rusia është një nga eksportuesit më të mëdha në botë të naftës. Rubla sot diku te $58 me 58 rubla në dollar. Pra, jeton me terrorin, po vajtën 60 i shpërbehet ekonomikisht, se duhet të mbash një minimum mirëqenie për popullin. Normal. Tani, ku është profecia tjetër? Dhe këtu i thres në ndim kujtesës tënde historike, si të vesh erudicionit më saktë se kujtesës, se kemi jetuar ato. Edhe neve në drejtojmë më burës, edhe ne mos kemi ndonjë çik kujtesë. Putini në vitin 1800, në vitin është, do me thënë, kur të mbaroj të 1124-25, është 73 vjeç. 2024. 73 vjeç ishte Stalini kur vdiq, si kishte mbushur 74. 67 është tani, 73. 65 është. 65 për 66. 52 ishte dati. Da, 52, pëse i bia? 66 vjeç. 53 vjeç, Stalini. Në vitin 2024, 72. Do jetë 72. Pak me iri se Berisha sot. Tani, asi gjë. Po sarojmë një gjë, në vitin 1825 kemi, në vitin tani 2025 kemi 200 vjetorin e dekabristëve, kundër carit. Po sepse këto janë parashikime që pas 10 vjetësh do t'i verifikosh ti, do t'vash u ta në emisionin të. Në gjë, t'jetojnë deri atere. E pra. Ajo targa që thoi ti 003 kush Audi Isami Tajit ka bërë namin atere, se se asë nuk ishe shkumenja, ku ishte Audi. Po da i që unë, shqiptarët që janë duke në ndjekur.
Nuk kanë iden qa është divizja dekapriste, Dekapriste ishin një grup oficerës që bërë komplot kundër carit. Mirë. Tani. E ke për një elitë shumë... Se o tani dhe me Edi Ramën, po sigurisht pra... Kjo është emision për historianët, jo. është emision që e shomi dhe njëzit. Do të lidh me Edi Ramën. Njëzve u a shpjegojmë. Në vitin 1825, u bë një komplot kundër carit Nikolaj Parë për ta vrarë dështoj. Tani, kurse në moshën 73 vjeç që u bë komplot Stalinit me sukses. Putini i ka shtajtë... Te mendon që vdekja nuk është naturale Stalinit. Po, kështu thonë tani është rënda Putini, që të evitoj atentatin, mund të japi dorëheqjen. Por, jo të japi dorëheqjen, Putini do shndrohet në autokrat të përjetshëm, pastaj ta ndrojë kushtetutën. Por, ose do gjej një Putin tjetër, siç e gjeti Jelcini, t'i garantoj jetën. Por Edi Rama tani. Edi Rama. Atë që ti për mandatin e tretë. Nuk do marr mandatin e tretë. Edi Rama do zgjedh... Nuk sa shumë duken gjëra se unë nuk jam profet. Po, jo... Unë jam analist. Jo, ja çfarë do bëj Edi Rama. Do bëj atë që bëri Vučići. Do kaloj president. Do kaloj president. Por Vučići është... Jo me metën, jo. Vučići është president që është dhe kryetari partisë. Po. Po dhe Putini ashtu ishte, kur bë kryeministër, edhe kryetari partisë. Kandidoj si independent, tani ishte i pavarur. Pa mlerja mos u merr me replika, po. Edi Rama do kërkoj dhe 2 mandate presidenciale, ose njës. Kush? Edi Rama. Për të dalë but. Oke. Ate, në mbyllja. Që? Shqipëria, modeli dorës fort... Të gjitha pushtetit dashurturi nuk janë të imunizuar nga autoritarizmi. Po kjo e qënë në një koincidencë me Putinin. Shdohen zëra nga regjia, pushteti, Bylli mikrofonat. Sigurisht që ka e mbarë të rrezikun vetë të autoritarizmit. Pushtetet përfundojnë edhe në autoritare. Një nga shembujet konkret është Putinit. Mos hyjmë edhe një herë tani nga e para. Jo, mos hyjmë nga e para. Modeli dorës fort dhe Shqipëria. Modeli i qeverisjes në Shqipëri nuk mund të ketë shenja të autoritarizmit, po s'mund të jetë autoritar. Pse? Çfarë e pengon Putinin? Asnjë standard nuk e punon për t'i marrë të gjitha. Ka valigjen për ta marrë me vete. Megjithse thot që ja regjim demokratik, por në fakt Rusia është tipik autoritar. Sikundër po shërshket edhe Turqia. Nërsa në Shqipëri nuk ka mundësi për ta bërë. Për arsye se duke respektuar dhe qëlluar besnik. U ludem edhe një. Një prokuror, thëtë presidenta me dhe thot, një prokuror rus që thrasi Putinin të pandeur, të hamë mëndja ty që jetoni se 4 ora e. Nasim, jemi një vend që kërkojmë të hyjmë në NATO. Standard, më fani, të Bashkimit Evropian. Standardet e Bashkimit Evropian e përjashtojnë mundësinë e regjimeve autoritariste. Mund të ketë. Prit, një sekundë. Po pse, mirë janë. Po, mirë është Orbani ose Polaku. Qfar sankcionesh po marrin nga Bashkimi Evropian? Për të ndryshuar kurset dhe për të qenë ndryshe. E dyta, ti marrim gjërat ashtu siç duhen të jenë, edhe jo ashtu si mendojmë. Këto masa që po merren për gjyqësorin, mos mendoni që nuk do kenë impakt shumë pozitiv në likuidimin e korrupsionit dhe të oligarkisë, e cila edhe në Shqipëri po marrë rrezik, që do ta ngushtojnë autoritarizmin e dini çfarë vendi ka Rusia? Është vendi 135 në botë i klasifikuar vendin 100 për korrupsion. Merrni mend se çfarë. Po le të samë kush 88. 88 jemi çik po duhet të bijem akoma më tepër. Prandaj u lutem. Është tjetër rruga që ka zgjedhur Rusia dhe tjetër Shqipëria. Dhe Shqipëria s'mund standardet që duhet respektojë, nuk e prodhon dot, sepse është shteti i ligjit dhe nuk është shteti autoritar. Dora fort do jetë ke rruga Elbasanit gjithmonë. Po nuk është keq. Nuk është keq. Atë krye mision mbaron këtu. Faleminderit Zoti Cako, mirëftaraj profesor Prifti, Olsi Jasexiu dhe miku im Ajdaraga. Faleminderit Demania që jeni në lidhje. Patëm ca incidente, herë tjera do kthesh prap. Nuk kanë si jam unë ai që vlerësoj pse të ftoj dhe çfarë ftoj. Por një sekond, Michela tuthem këtu,
është momenti për ta mbyllur këtë emision dhe unë vetë ftohem minutën e fundit, profesor, nëse ke parë që ndjekur emisionin. Pra, normalisht, ne sot u morëm me zgjedhjen e Vladimir Putinit president, pra kemi dhe për 6 vite të tjera bota, por dhe ne si pjesë e vogël, si një qelizë e vogël e planetit, do të bëjë llogarit me një president shumë të fortë, shumë karizmatik, shumë taft, dhe me një Rusi e cila është gjithmonë më tepër në ekspansion, pra në rritje, dhe Putini ka bërë një deklarat që duhet të analistët sot e kalojnë në sit në hall, në shumë plane, do bëhet një kthes, ka nevojë Rusia, ka nevojë për një kthes. Dhe kjo gjë, si thua, i ka shqetësuar njerëzit, i ka shqetësuar sepse veprimet e një të madhi, ka një të madhi, është për mirë. Është për mirë, thotë Çako, më qetëson. Kemi një acarim të pazakon midis Londrës dhe Moskës, do kemi zhvillime të mëtejshme që lidhen me tension midis Moskës, Washingtonit dhe Londrës, dhe Shqipëria vogël, gjithsesi, që është në mes lindjes dhe perëndimit, por është e deklaruar me perëndimin, mund të ketë tensionet e veta. Gjithsesi, në fund të gjithë saj, unë do doja, si i vetëftuar e minutës fundit, të them që rilindasit tanë, pa e ditu fare kush do ishte Putini, apo kush do ishte Donald Trump, etj. Ka thënë që dielli i shqiptarëve lind nga perëndimi. Dhe ka thënë 150 vjet më përpara. Dhe praktikisht u fol shumë tu për Hazretin Lenin, ka qenë një poem e dikushme, pra dhe çudiat e Leninit për denoncimin e marrëveshjes së Versailles, por ka qenë Wilsoni ai që jo vetëm e ka denoncuar, po e ka penguar ndarjen e Shqipërisë. Pra një dedikim për zotin Wilson në insertin e fundit që mbyll të emision. Nga unë Artur Zhej, natë mirë. Thomas Woodrow Wilson u lind në qytetin Staunton, Virginia të Amerikës. Më 28 dhjetor 1856, u zgjodh president i 28 i Shteteve të Bashkuara, detyrë që e filloi më 4 mars 1913 deri më 4 mars 1921. Ai në mënyrë të habitshme ishte një mbrojtës i flakt i shtetit shqiptar në konferencën e paqes në Paris pas mbarimit të luftës së parë botërore, ku Greqia, Serbia, Italia, Franca dhe disa vende të tjera ishin të gatshme për coptimin e Shqipërisë, për të ndarë mes aleatëve fitues të luftës dhe për të krijuar një mini shtet në Shqipërinë e Mesme, në nënsundimin e Esat Pash Toptanit. Por që fati madh për shqiptarët që Wilson ishte president në këtë periudhë historike dhe ai preu rrugën çdo ambicioni për coptimin e Shqipërisë, që siç shkruan te Frej Konica, Shqipëria ishte dënuar me vdekje. Dënimi do të zbatohej do e mos. Asnjë rreze shpresës ndriste gjikundi, por e papritur ngjau dhe kjo e papritur erdhi nga qëndrimi i Woodrow Wilson. Shihet se interesi i amerikanëve për çfarë ngjante në Shqipëri ishte i madh. New York Times botonte reportazhe mbi luftën e kryengritësve shqiptar kundër zgjedhjes otomane. Ishte një fat për shqiptarët që Charles Richard Crane, i cili i njihte atletarët shqiptar, i kishte edhe miq ata, si Kristo Dakon, Fan Nolin e atletarë të tjerë. Ishte mbështetës dhe ndihmës i presidentit amerikan Wilson në konferencën e paqes. Fan Nolin, në funksionin e kryetarit të Vatrës, arriti të takonte presidentin Wilson në Mount Vernon. Ja se e kujton Noli këtë moment në një letër që i dërgoi vatranëve. Udhëtimi im këtu triumfoi. Fola 2 herë me presidentin Wilson, i cili më dha shpresë të mëdha. Dhe më tej, gjatë kthimit unë si lutës i përulur, i afrova dhe i thash të shpëtonte këtë racë heroike dhe të pashpresë, dhe t'i ktheja asaj bukën e jetës, lirin. Dhe përgjigja e tij fisnike ishte: unë do të kem një zë në konferencën e ardhshme të paqes, dhe ato do ta përdor në favor të Shqipërisë. Duke shpallur 14 pikat e konferencës së paqes së Versailles, që do të sillnin krijimin e lidhjes së kombeve, presidenti amerikan do të bëhej një figurë shumë popullore në botë si kampion i paqes. Është shumë domethënëse një ngjarje për të treguar lidhjet shpirtërore të presidentit Wilson me shqiptarët. Pasi kish mësuar se në Shqipëri populli me këngët e tij përmendte mikun e madh të shqiptarëve Wilson, në një letër që presidentit Woodrow Wilson i dërgonte profesorit amerikan Elmer J. Jones, i shkruante: "S'ka dyshim se më gëzohet zemra kur mësoj për ndjenjat e bukura që u shqejnë kundrejt meje në Shqipëri. Kujtoj se çdo takim me të tilla kombe na sqaron më së miri pikpamjen tonë për mbi rastet dhe përgjegjësinë tonë kombëtare."